Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, jemi së bashku në transmetim të drejt për drejt në emisionin Shtypi Ditës dhe ju në ekranin e Report Televizion, ku si çdo ditë tjetër për rreth 2 orë do të jemi së bashku për të ndarë me ju titujt të kryesorë të gazetave me të gjitha materialet e pasqyruara në faqet e para të përditshmeve shqiptare dhe më pas në pjesën e dytë të emisionit për të diskutuar një temë e cila kërkon vëmendjen tuaj për të diskutuar dhe për të sjellë argumenta në studio në lidhje me atë se për çfarë kemi zgjedhur të flasim sot. Por fillimisht si çdo ditë tjetër janë gazetat, për sot e para është Panorama, e cila hapet me kryeartikullin legalizimet familje që marrin tapit në Tiranë, shtesat e shtëpit. Nga shtesat e pallateve tek shtëpit pa leje, Aloizni miraton 2357 leje legalizimesh, listat me emrat për Tiranën, Kamzën dhe Kavajon nga faqja 18 deri në faqen 21 vjen i plot materiali. Përplasja për kufirin, tha që sqaron Berishën, Samir e Pishti, çfarë na tha Clinton për Kosovën. Letërkëmbimi me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shqiptarët në vitin 1997, materiali vjen sot në faqet 2, 3, 4 dhe 5. E bie shkrimtarit publikon shënimet nga vjershat për sadijen tek letrat me podrimen, hapet arkiva e Dritroagollit në faqen 15 vjen i plot shkrimi. Shkoj për të marrë nusën me helikopter, aksidentohet, ngjarja dje në Korçë në faqen 11, ministri Xhafaj takim me policinë në Vlorë, hetoni dhe godisni grupet kriminale në faqen 7. Një tjetër shkrim i madh vjen në faqen 12 dhe 13, mukjen e dështoi Tito, në Xhmia Hoxha i përgjigjet Uran Butkës, Pascal Milo ja si e ndikuan Jugosllavët. Polemika, çfarë thotë veja e diktatorit për marrëdhënien Hoxha-Tito, reagimi me dokumente i historianit Pascal Milo në brendësi të kësaj gazete për ditën e sotme. Përplasja, artistët japin alarmin po çmontohen natën pajisjet e teatrit, në faqen 14, bëhet fjalë pra për teatrin kombëtar, ndërsa opinionet i gjeni sot në faqet 16 dhe 17. Agron Gjakmarka i sjell pamjaftueshmëria e koalicionit ndërmjet PD-s dhe LSI-s edhe Frano Kulli për vetja për Shkodrën, shkruan Simon Rota në brendësitë gazetës. Ishte kjo faqja e parë e gazetës Panorama, shikues të nderuar, për këtë ditë të hënë, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja Mapo, që për sot hapet me këtë kryeartikull, loja e madhe çfarë po ndodh me territoret e Kosovës. Deklaratat e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për korrigjim kufish sjellin reagime të forta politike në Kosovë dhe Shqipëri. Rreziku i idesë që t'i jepet Serbisë veriu i Mitrovicës dhe t'i bashkohet Kosovës, Tugina e Preshevës, e dyshime se pas artikulimeve të Thaçit mund të fshihet një marrëveshje Trump-Putin për paqe mes Serbisë dhe Kosovës pas shkëmbimit të territoreve. Edita Tahiri, nëse preken kufijt, plas lufta në faqen 3. Oferta e pranuar, baza e NATO-s në Shqipëri me përfitim rajonal. Mediat ndërkombëtare kanë theksuar se shndërrimi i bazës ajrore të Kuçovës në një bazë ajrore të NATO-s tregon një vëmendje të shtuar ndaj rajonit përballë rrezikeve të ndikimit rus. Përfitime ka edhe Bashkimi Evropian në synimin e saj për një rajon si Ballkani Perëndimor që të jetë me siguri, paqe dhe stabilitet, shkruan Washington Post. Komentet kanë bërë edhe media të tjera ndërkombëtare si Deutsche Welle në faqen 2. Vizita, Meta uroi që Kosova të përfitojë liberalizimin e vizave. Presidenti ka vizituar dje bjeshkët e Rrugovës dhe Pejën, ku u prit nga kryetari i komunës Gazment Muhaxheri. Meta ka anashkaluar komentet e tjera politike në faqen 5. Ulemi më poshtë me të tjerë tituj, dynden emigrantët rrallë të gjata në kufirin me Greqinë, fluksi lart në portin e Durrësit. Rallët në Kakavi, ku për 2 ditë me radhë emigrantët shqiptar, por edhe turistë të huaj kanë pritur me orë të tëra, sepse policët punonin me personel të reduktuar. Në faqen 5 vijnë detajet. Suplementi Mapo Universitet, fituesja e bursës Pashko, Gjena Vrapi, zgjodha psikologjinë për të ndihmuar vëllain tim autik. Hapen doktoraturat, demo, mini revolucion në programet e reja, nga faqja 9 deri në faqen 11, ndërsa shohim komentin që sot vjen nga Spartak Ngjela për serbofilët në Tiranë e Prishtinë, politika është ende forcë. Halbrand, shkruan Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u duhet diplomacia trekëndore e Kisingerit. Koment nga Blerina Hoxha, turistët nga Kosova protest për taksin e rrugës Sukombit dhe dasma me helikopter, Korçë shpëtojnë për mrekulli dhëndri dhe piloti. Policia, nga një manovrim i gabuar në ulje, është rrëzuar në një shesh pushimi helikopteri i një shoqërie private me pilot shtetasin AL dhe pasagjer GH që shkuan dhe nuk pësuan dëmtime në faqen 4.
Edhe një shkrim të fundit nga sporti tek ma, po Superkupa e Anglisë, Guardiola dhe City fitojnë trofeun e parë të sezonit. Sezoni për skuadrat angleze ka filluar me 2 nga ekipet më të mira në ishullin britanik. Manchester City kanë poshtur 2-0 Chelsea në Wembley, duke fituar Superkupën e Anglisë në faqen 14. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Mampo për ditën e sotme. E lë pas për të shkuar tek e përditshmja dita që sot hapet me kryeartikullin Dashi dhe ujqërit. Një raport dhe një reagim qesharak, një analizë detajuar ekonomike mbi atë që Rama nuk arrin të lexojë në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit nga Gens Mburimi. Raporti i dash dhe tabloja që paraqitet në 3 konstatimet e tij më të rënda për një investitor të huaj: korrupsioni, veçanërisht në gjyqësor, mungesa e transparencës në prokurimet publike dhe mos respektimi i kontratave. Probleme që nuk akuzojnë shoqërinë shqiptare, por qeverinë tonë. Çfarë po e rëndon ekonominë, pse tregu i punës është i pakontrolluar dhe pse qeveria nuk i anulon PPP-t, pra partneritetin publik-privat, në faqen 2 dhe 3 vjen i plot ky shkrim. Profecia e Enver Hoxhës për Jugosllavinë dhe Kosovën, ekskluzive, flet Nexhmie Hoxha, pjesa e 3, çfarë veçonte Enveri nga 5 gabimet e Titos. Fillimi i represionit në Kosovë dhe heshtja e Beogradit për Republikën e Veçpallur të Kosovës 10 vjet pas demonstratave të vitit 1981 në faqen 8 dhe 9. Arben Duka, si çdo ditë tjetër, në faqen 6 sjell shkrimet pse nuk reagojnë Dakua, Sedini, Gjiknuri dhe të tjerët. Fatmir Mingulli shkruan Mojkom Zeqo, saga e palim psestëve apo shpirti i botës në faqen 16. Ulemi në fund për të tjerë tituj, analiza a do ta shes Kosovën Hashim Thaçi nga Bedri Islami, askush nuk është zot i Kosovës dhe mbi njeriu që vendos për fatin e saj. Në brendësi, artriti reaktiv çfarë është dhe si duhet trajtuar, mjeku në dita këshillat në faqen 12 dhe heroi i rezistencës greke Niko Belojani nga Bashkim Koçi në faqen 14. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Dita me titull kryesor të publikuar në faqen e saj parë. Do të shkojmë tani më tek e përditshmja tema që hapet me kryeartikullin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kuçova, baza e NATO-s përfiton edhe rajoni i Ballkanit për rritjen e sigurisë. Vetëm Partia Demokratike hesht për ngjarjen jehona në botë në faqen 3 i plot shkrimi. Podrimja Agollit, ku të prehem në Shqipëri, më ofroi azil në faqen 10. Antena brenda familjes, Jari sqaron shpërthimin e Thaçit, e kishte me mua, jo me doktorin. Prokurori Kaloçi që bëri pasuri me Bixhoz, pse ngeli në veting, në faqen 6 dhe 7. Mero Baze sjell shkrimin baza e NATO-s dhe heshtja paranojake e opozitës. Lajmi se NATO do të përfshihet në një projekt për ndërtimin e një baze ushtarake ajrore në ish aeroportin ushtarak të Kuçovës është një histori e re për ushtrinë shqiptare, që prej daljes nga traktati i Varshavës, Shqipëria ka zhvilluar një sistem mbrojtje në faqen 8. Benandoni sjell shkrimin lufta verbale Thaçi Berisha, hipokrizi e zakonshme shqiptare. Nëse do të konsiderojmë ashtu si Kosovën pjesë të kombit shqiptar, atëherë duhet të mësohemi edhe me reagimin e zakonshëm të liderëve respektiv. Këtë herë të fundit ka qenë presidenti kosovar Thaçi, që i është përveshur ish kolegu të tij Sali Berisha në faqen 12. Mesazhet politike të liderëve tanë sportiv nga Alfred Peza dhe Spartak Ngjela sjell shkrimin për absurditetin politik të territorit shqiptar në Kosovë të shkëmbyer në mënyrë imagjinare në faqen 9. Përplasja Berisha i velsur Thaçit deputetin e zgjuar e trim të Myzeqes, flet si shtëpiaket e dëshpëruara, u bëre si dashnoria e Arkanit. Partia Demokratike ka përzgjedhur deputetin Muslim Myrizi që të përgjigjet akuzave të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi të bëra në adresë të ish kryeministrit Sali Berisha. E akuzoi se i shiti naftë Miloševićit për të vrarë Kosovën, Thaçi Berisha ka mendimin e vet. Besnik Mustafaj mbron ish kryeministri. Nëna e Skënderbeut e bie e princit të Pollogut për ata që duan ta dinë, nga Gjon Muzaka, bardhi e studiues të tjerë e vërtetojnë origjinën në faqen 10 dhe 11. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Tema, përfunduam me të gjithë titujt e pasqyruar në të. Do shkojmë tani më tek ballina e gazetës Shekulli që hapet me kryeartikullin Sazan Guri, bloku 5 në Jon ka naftë e synon Greqia. Harta shpjeguese e hartuar nga Instituti i Naftës dhe Hamilton, inxhinieri gjeolog Sazan Guri, po shitet një burim i madh nafte i pa zbuluar në faqen 4 dhe 5.
Paulo Muner, vila që e lidhë Aleksandër Mojsiun me Shqipërinë në faqen 16 dhe 17. Hashim Thaçi, kërkesa për Preshevën në koordinim me Bashkimin Evropian dhe SBA-n. Presidenti i Kosovës sqaron deklaratat për Preshevën nuk do të ketë shkëmbim territori, SBA dhe BE në mbështetje të marrëveshjes në faqen 15. Ledi Shabani, Ania Vlora kthehet në Bari, tani një skulpturë në faqen 18, ndërsa ekskluzive intervista Robert Austin, elita politike shqiptare të dalë në pension. Në një intervistë për gazetën Shekulli, historiani kanadez Robert Austin deklaron se elita politike në Shqipëri është familjare me botën e krimit në faqen 12 dhe 13. Mitro Qela sjell shkrimin në projekt serb për ndarjen e Kosovës në faqen 9, ndërsa legalizimet për 910 qytetarë në Vlorë, Sarandë dhe Gjirokastër, personat duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e Aloiznit të rrethit, procesin më pas e ndjekin institucionet. Korç, rrëzohet helikopteri dhe ëndri po shkonte për të marrë nusen në faqen 11. Ishte faqja e parë e gazetës Shekulli, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja Telegraf që për sot mban krye artikullin, edhe radiologjia e spitaleve do të jepet me koncesion. Nuk ka të ndalur marrëzia me spitalet publike, harrohet mjekësia falas, gati projekti për dhënien me PPP të radiologjisë dhe imazhërisë duke përfshirë grafit, skopit, eko, skaner, rezonancë dhe shërbimet ndihmëse. Milionat e kredive të bankës botërore, arratisja e specialistëve dhe firma anonime që kërkon të marrë edhe pikën e fundit të gjakut qytetarëve në faqen 6 dhe 7. Kryebashkia Kubeliaj në rrugët e Tiranës hapen korsitë e biçikletës duke dhënë kryeqytetit një pamje bashkëkohore evropiane në faqen 2. Tërhiqet Hashim Thaçi pas reagimeve të fuqishme, presidenti i Kosovës merr mbrapsht sulmet ndaj Berishës, fajin e kanë mediat në faqen 2. Shtypi holandez për drogën, media shqiptare po zëvendëson mokromafian dhe merr rol dominues kundrejt grupeve kriminale në Evropë në faqen 3. Akademiku Artan Fuga, ne brezi dal nga furnella me vajguri, i jap se na vjellin pronën, na lëm pa punë, na tallin tek televizionet e tyre, këta delin gjinjë të vajgurit, çorap grisur të funellës me vajguri në faqen 4. Ekonomi, Ylli Palushi, rezoluta e Kuvendit 2018 program pune për KLSH-n, skandal në Elbasan, mbetjet e fabrikave ndotin ujin e pishëm dhe Aloizni, listat e legalizimit, rrethet, Lezhë, Kruj dhe Korçë për të gjithë të interesuarit. Amaneti i Gaçoçakos më përcillni me rrugët e Adheut më thërasin. Ekskluzive për Telegraf, Limos Dizdari, njerëz të mëdhenj si Gaçoja nuk vdesin. Zëriti mbetet. Në bibliotekën time kam 3 florinj, mentorin, Vaçen dhe Gaçon. Bashkëpunimi, personaliteti dhe kafet që pinim pas viteve 90, unë si biznesmen i majt dhe ai si fukara i djathtë. Opinionet dhe komentet vinë në faqen 5 dhe 18, 90 vjeçari nga Tragjasi nuk bindet nga kryeministri, nga Kristo Mërtiri dhe Kujtim Boriçi në Indera sjellin Teqeja e Rabies, Qerbelaja e Shqipërisë në faqen 18. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Telegraf, do të shkojmë tek e fundit nga gazetat politike, është Nacional që sot hapet me krye artikullin marrëveshja e mukjes në arkivat shqiptare dhe të huaja. 75 vjetori i marrëveshjes kombëtare mes Ballit Kombëtar dhe Këshillit të Përgjithshëm Nacional Çlirimtar, në studim nga Uran Butka në faqen 19. Thellësitë e panjohura të poezisë moderne të Skënder Buçpapës, nga profesor doktor Klara Kodra, një poet filozof me problematikë ekzistenciale në faqen 2 dhe 3. Flet për Nacional regjizori i mirënjohur shqiptar, Adonis Filipi, si e bëra Elektrën të flasë në gjuhën kineze në faqen 21. Editorial nga Durim Çaça, homazh për poeteshën Giulietta Tengu, poeti lërues i vlerave shpirtërore dhe kulturore, nga profesor Sedi Berisha në faqen 16. Reperi i njohur Stresi dhe këngëtari i baladave Arif Dushaj prezantojnë klipin e ri për Kosovën, një klip i suksesshëm plot ngjyrime të forta patriotike në brendësi. Gjithashtu në brendësi keni mundësi të lexoni flet në shqip poetesha amerikane Carrie Hooper nga Abdullah Zeneli. Në faqen 5 gjeni Qyteti i vogël nga Blaga Dimitrov, kontributi i Migena Arllatit në studimet gjyqësore në faqen 10, shpresojmë ese nga Frangjoka në faqen 20 dhe poezi nga Halit Citosi, Brahim Abdyli, Dimitër Druga, Hajdar Mataj, Dedin Suli dhe Agron Përbibaj.
95 vjetori i artistit të madh Panajot Kanaçi, prijes i baletit dhe vallës shqiptare, dhe poetja dhe shkrimtarja shqiptare Irma Kurti boton librin e 10 në gjuhën italiane. Kjo ishte edhe Gazeta Nacional, ndajemi për të shkuar tek e përditshmja Panorama Sport që hapet me kryeartikullin. Jani Kaçi, Skënderbeun e braktisën njerëzit pa moral. Ekskluzive, trajner servil, presidentët i shajnë nga nëna dhe ata nuk ikin. Absurde, i morën ndeshjet në tavolinë dhe protestonin pasi u dënuan për trukime, tribunat VIP janë të mbushura me bastegjinj në faqen 4 vjen i plot shkrimi. Sulmuesi, 3 ofertat nga Italia por çani pret Partizanin në faqen 7, Liga e Europës ndryshon Kuksi, Harba Reginaldo për golin në faqen po 7, Mercato ka lej bllokuar flamurtari drejt firmës me Cuculin në faqen 6. Fiton Prishtina, Josa Leksion Tiranës, Zemaria takoj Halilin, na duhet portier dhe sulmues. Bardh dhe Blut shfryhen në misore, kosovarët shënojnë 3 gola në 25 minutat e para me talentin Kolenica, ndërsa për Tiranën realizoi Doka, Josa Thumbon nuk lahet turpi me ngjitjen në superiore. Tirana-Prishtina 1-3, Karabaci ndërkon foto gjatë një luftimi me autorin e 3 golave Kolenica. Edhe lexojmë të tjerë shkrime. Loro Borishi, shkolla e futbollit, ja lista me 50 fituesit në faqen 13. Guri, gol Anderletit me syt e Panuçit. Sulmuesi Shkodrani shënon ekipit të Abaza e trajneri nuk e takova pres ftesën në faqen 11. Lexojmë edhe disa shkrime nga futbolli evropian. Itali rikthehet Maldini, Milan synon Rabion. Manchester City e nis me trofe, fiton Superkupën. Tërbohet Interi super ofert për Savicin dhe Misoria, Bayern i fut në krizë Manchester United, Mourinho dështak në faqen 19. Me ka shkrimin nga Panorama Sport, përfundojmë shtypin e ditës për sot, këtu në ekranin e Report Televizion. Shikues të nderuar, pra këto ishin titujt kryesor të gazetave, gjithçka e pasuruar në faqen e saj të parë. Ne kemi përcjellë për ju drejt për së drejti për gjithë ju që jeni duke na ndjekur përmes ekranit të Report Televizionit, ndërsa tani më jemi në pjesën ku ne flasim për temën e ditës. Gjatë kohës që ne diskutojmë së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt, shpesh na sugjeroni edhe ju tema, kështu që në mënyrë që të kemi sa më shumë gjëra të nevojshme për të diskutuar edhe për të folur. Sot do të flasim për shëndetësinë. Në vitin 2017, para zgjedhjeve ose edhe më herët në mandatin e parë në vitin 2013, njëri prej sloganeve më të rëndësishme që solli në pushtet, po themi, apo i dha sukses kryeministrit Edi Rama për të ardhur në pushtet, ishte slogani shëndetësia falas. Një slogan i cili nuk dihet se sa është realizuar, shpeshherë nga ana e qytetarëve ka ankesa se në spitale nuk marrin shërbimin e duhur, mjekët vijojnë të marrin rrushfete, ilaçet nuk gjenden brenda spitalit por duhet blihen jashtë tek farmacitë private që i këshillojnë mjekët përmes lidhjeve të tyre, dhe këto janë të gjitha temat të cilat meritonin të diskutoni sot së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt. Dhe pyetja për sot është: a mendoni se slogani shëndetësi falas është kthyer në shëndetësi false? Mirpresim mendimet tuaja drejt numrit të telefonit që është afishuar poshtë ekraneve tuaja deri në fund të këtij programi. Gjithashtu ju kujtoj edhe adresën e internetit shqiptaria.com dhe reportviztv.al, ku jemi live dhe mund ta ndiqni e të komentoni në lidhje me ato që po diskutojmë. Pa humbur kohë, presim telefonatën e parë për sot në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. I lutem regjistrim nga i pak zëri në studio. Zotëri, përshëndetje, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi për temën është edhe ka pa lek, edhe ka me lek. Disa doktor të binë hervaqe, si pla gramafoni me e fut legët dhe në gjep, ka dhe nga të human që të ndimojnë. Pra është përzirë, qorbe përzirë, një loj salat ruse, kjo mjekësia jonë. Aja salat, ka qenë një loj salat ruse që ka leje 2 ditë, u prishtë të fare. Kështu që mjekësia falës ka qenë dhe në kodë gjatë gjithë në verë. Atëherë, kishe ku ankoja dhe doktori hynë dhe vrinë gjilponë sot, do të harrojmë. Kjo mendimim, ja, kom pas një ratë, një ratë gruës të tensione, e qumë kishë sot të uja, më si dërry djalli dhe shëvdikë, nuk e pa nodë, nuk e asë vend rritë në shikonë. Kër i kapi djalli për bluzësh, ta unë tha u, asaj e rrullun, pligjësore, erë më shpi. Ka 2 rrugë, o forcë, o para. Mira për shkurt. Shë që shëndësia falas nuk
nuk di ç'të të them. Mirë, e qartë, unë të falenderoj shumë që bëre pjesë emisionit dhe që diskutove, do ishte mirë që siç bëri telefonuesi i parë, pra, zotëria që sapo u largua, edhe ju të sillni të moment apo episode ku jeni ndarë të pakënaqur nga shërbimi shëndetësor në Shqipëri. Mirë, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, mendimi juaj për temën? Ju flasëm nga qyteti Rrogozhinës, me që keni prekur shëndetësinë. Flasim për ambulancat e Rrogozhinës. Po. Janë të dyja jashtë përdorimit. Po. Këte mund të vinë të verifikoni, nuk janë pa dokumenta, pa kolidim. Dyja ambulanca. Janë mënyrë skandaloze. Sa që qunat tanë që punojnë në Itali, refugjat kanë po një ambulancë zorat. Nuk e dim, plus që më sane shoferat këtu punojnë 24 orë, njëni 24 orë tjetëri, dy shofera, nuk e di se ku e gjenë të rregullore që një shofer punoj 24 orë pa ndërprerje, edhe mos bëj as leje, as 15 ditë, apo në një hall familjar, apo në një vizitë. Si mund të themu si është kodi punës. Jo, përveç vështirësisë që ka i për vete si punonjës, është e rrezikshme edhe për qytetarët apo personat që marrin shërbimin, se ti je 24 orë pa gjumë, sigurisht që është e rrezikshme kur ti jep makinës. Mund vini ta verifikoni që makinat janë gjitha janë pa dokumenta, pa kolidim, nuk e kalojnë kolidimin dhe punojnë. Sa mirë shkruani ju aty që u kap ky shofer, u kap ai shofer pa kolidim, si për shembull rasti djeshëm ane nga Burqiza ku ishte. Kurse makinat e shtetit na marrin neve këtu në Rrogozhinë dhe na trajtojnë shumë keq, se s'ka askuqe për ambulancë, vetëm barake mund të thush. Cila është qendra shëndetësore ose spitali më i afërt që keni pra përveç Rrogozhina, qendra në Rrogozhinë. Është larg pra për një familje ose për një person që vuan, po themi diçka të rëndë ose një situatë emergjente. Është e rrezikshme situata që nuk funksionon? Patjetër që është e rrezikshme, nuk fshatrat i herë nuk marrin shërbim fare nga shëndetësia fshatrat, sa që dhe në kohën e Enverit ka pas shpilindje i themin e në Rostej, kurse sot nuk ka Rrogozhina. Mirë, e qartë, zotëri. Unë të falenderoj shumë që zgjodha të ndash me ne këtë shqetësim dhe të ngrirë zërin në ekranin e Report Televizion. Sigurisht përmes korrespondentëve tanë atje do të interesohemi në mënyrë që të sillim në një kronikë gjithçka se çfarë po ndodh me shërbimin shëndetësor dhe me mungesën e tij për ta thënë më qartë për gjithë qytetarët, ndërkohë që ne do të shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Mendimi juaj për temën? Për shtacinë do të flas vetëm ekziston si godinë, si të shkosh. E para, të lutem uli pak zërin televizionit dhe e dyta nga cila zona telefononi? Edhe unë flas kam përvojë si në Kamës edhe të QTU-ja, atje të qenë atë QTU-ja në Tiranë. Po. Flasim për në Kamës, do të shkosh në një urgjencë, mjeku të jep vetëm recetë më shumë farmaci, asnjë lloj shërbimi në kryet. Vetëm kur të vishte infermiera për të kryer injeksionin. Ekzistojnë të tilla skema, po themi, kur mjeku të rekomandon tek një farmacie e caktuar sepse mund të ketë lidhje me farmacistin? Sot shko blejt e farmacia, asnjë lloj ilaçi s'ka në spital. E dyta që të uja kishim një asnjë operacion për një operacion për syt. Po. Aty nuk flitet fish fare, thotë do të kesh para për ta kryer, edhe dele blej, thotë shko te Greku, të blesh atë lëshën këtë për syt. Po. Asë një gjanë sa falë, atë zera. Shko 500.000 lekë me kryu një operacion thjesht, vetëm për syni, për hek perte në syni, thë shko blejt e Greku, mërë ato ilaqet e Greku, plus të dëhen si mas, aty në dëhen edhe 250.000, që të vjetër mjeku që da kryu nëse ta venë. Mirë, e qartë, faleminderit shumë që u bët pjesë e misionit dhe që denoncuat tek ne. Mirë, presim telefonatën tjetër pa humbur kohë drejt numrit që është i afishuar në ekran. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë, zotëri. Mirë se u gjejmë, jam galega. Po. Duhet flas për spitalin, po, për temën që keni ju. Unë jam një me smundje kardiologjike, edhe kam bën 4 herë koronografin. Po. A upton, në çdo vend që kam shku, mu më është kryer shërbimi. E ofron Spitali i Lezhës koronografin?
Jo, koreografin kam bërë në Shkodër, po kam shku disa herë, jam paraqitur në urgjencën, edhe të dy kardiologë që kolega, a kupton, për mu janë njerëz shumë të mirë, shumë të aftë profesionisht, edhe shërbimin e bëjnë të sakt. Shumë e qartë. As më kanë kërkuar lek, a kupton, as një gjë. Kjo është një gjë e mirë, sigurisht ka dhe raste përjashtuese. Prandaj, unë i falenderoj shumë ata të dy mjekët, a kupton, që më kanë shërbyer jashtë masat. Edhe prej atyne sot unë po jetoj. Prandaj nuk duhet të folur emocionalisht, a kupton, se njeriu kur është i smon është edhe i keq, kështu bëhet edhe i keq. Kërkon edhe disa gjëra që nuk mund t'i afrohen nga familjarët. Prandaj ajo spitalet unë them që kanë rrëshuar 100%. Tani, gjithë sa komunikuan deri tani kishin edhe histori, pra kishin faktet jetuara që ka probleme në sistemin shëndetësor. Rasti juaj është një rast i mirë, kjo sigurisht që duhet lavdruar për punën e mjekëve. Unë falenderoj kardiologun e Shkodrës, ai Dëbrusha, Luan Dëbrushën, gazmenin të në Levë, edhe atë kardiologun tjetër. Mirë e qartë, faleminderit që bëhet pjesë e emisionit, ju uroj punë të mirë dhe shëndet. Ndërkohë, do të shkojmë tek telefonata tjetër, po thjesht për të sqaruar, nuk ka mendime emocionale, thjesht janë njerëz cilët nuk kanë marrë shërbimin e duhur në spital. Sigurisht medalja ka 2 anë, është mirë kur ka edhe njerëz të përgjegjshëm që e bëjnë punën siç duhet. Përshëndetje, mirë se erdhat. Përshëndetje, mirë se zoti Besim. Atëherë mendimi juaj për temën? Dy fjalë shkurtimisht të më fol. Vetëm 2 fjalë. Edhe më do të kam një temë tjetër shkurtimisht edhe. Po. Nën të Shkodrës thoj, o zot, inshallah nuk bash për doktor edhe për gjykata. Dy gjanat më ekstreme. Nëse bëhesh për doktor dhe për gjykata, do të më punu një ton njeriu për me dalë për të mbuluar shpenzimet. Fiks. Por duhet kapa dhe temë shkurt. Po? Për në gjmja hoxhën. Shef një artikull, flet për Jugoslavinë edhe për titull. Po, ka patur një reagim, në fakt, nga gruaja e diktatorit. Po? Mos harrojmë gjë. Në gjmja hoxha, me bë me ken njeri si mund ekzistojnë si as njeri, se ka dishto historia për bama që ka bë familja saj. Me gjithë disa pashallarë që dalin për ditë flasin, pashallarë tham atyne, pashallarë skuq, disa që dalin për ditë flasin telefonatë. Po? E flasin për sistemin e kalum komunist, për mi hellë një syvë trive, sa tri nuk din gjanë që ka në sistemi komunist. E mas flasin për Tito në ja, që Tito ja, mas ju shput për i kampit komuniste, socialist, se socialist, a i ka ba konkurrens për endimit zëtni. Ka kënë populli, Jugoslav, përgjësi, ka kënë populli që i ka ba, dash me ekonomi, dash me gjdo gjanë, se këtu kena e tu, këtu i din këtë punë, dash me ekonomi, dash me gjdo gjanë, Tito i ka ba konkurrens Gjermanit. Në fakt edhe Kosova ka qenë shumë më e hapur në disa drejtime se sa Shqipëria. Këtu dalin i kosovarë të thojnë, në kohën e Titos, a ka jetu ma mirë në kohën? Po, unë më me në atë kohë se jam bëjë vosh. Por edhe kosovarë thojnë, a ka jetu ma mirë në kohën e Titos, asat. Në gjvje hoxha, mas harrojnë sa vraset i ka ba gjithë njës me vlerë që i ka pas Shqipëria, i ka vra, i ku po shkatu me gjithë bordë vetë. E me gjithë disa pashallarë që i flasin për ditë, sot. E s'kanë turp e mare për krimit që kanë bëhet sa të flasin sot. Flajnë aty e flet për Titon. Cili Tito, ma Tito ka ka njëri shekullit kalu. A i ka punu për popull vetë, ka punu për ekonomi të popullit vetë. Një popull që s'ka ekonomi, s'ka nacionalizëm as kur gjanë. E qartë, zotri. Një punëtori thjesht ka marrë 1.000 marka një kohë Titos. E sa të halar, sa të si marrit. Edhe me halin që i popullit, cilit popull dhe me halin që i popullit shqiptar, me halin që i në zhvjojët dalin për ditë aty të kërkën falje popullit shqiptar që i ka ba për krimit e fukaralekun që i ka ba për 15 vjetë. E më delë s'ka turp. Me gjithë sa pashallar që i flasin kështë aty për ditë. Turp kënë për atë sistem.
Mirë, e qartë zotëri, unë të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, edhe sigurisht ndoshta gjatë ditëve në vijim do ta kemi edhe si temë përplasjen ose reagimin e gruas ish diktatorit Enver Hoxha në Xhmi Hoxha për çështjet e Titos, Jugoslavis dhe marrëdhëniet e Enver Hoxhës me Kosovën dhe edhe skema që ai mund të mendonte për motrën e Shqipërisë. Do të shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe zonjë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Mendimi për temën. Flas temën sot flitet për shërbimin special. Unë kam vajtur të Tereza tek në urgjencë, më kam pritur shumë mirë, mi ka bërë shërbimet e dura leks, më ka kërkojtu njeri. Edhe këtu prapë kombinat ku kemi doktor familje, kemi heko, kemi të zemrës, nuk na kërkojtu njeri lek. Edhe jemi shumë të kënaqur. Tashi po i dha një vetë letia, po doktori s'të kërkon kur lek njëherë. Shërbimi, sidomos unë për vete kam gjele kënaqur me gjithë familjen time kombinat. Është gjë shumë e mirë kur doktorët tani më nuk t'i kërkojnë vetë para rishfetin, siç ka ndodhur. Unë po vete këtu se jam banuese në kombinat, kam 25 vjet. Po, por besoj që situata më perfekte dhe më e duhur do të ishte ajo kur edhe ti u ofron rishfetin, ata nuk e pranojnë. Pra kjo besoj që do të ishte arritja më e madhe në sistemin shëndetësor shqiptar. Po, ka doktor që pranojnë, ka që s'pranojnë. Për vetë ti me umë me dash tek i zemrës, tek i hekos, tek doktor familjar, nuk ka pranuar njëri lek edhe nuk na kanë kërkojtur lek. Mendon se kemi korruptuar vetë mjekët duke u ofruar rishfet dhe më pas me kalimin e kohës ata janë mësuar dhe na e kanë parë si një detyrim një gjë të tillë? Jo, ata që me kalimin e kohës janë mësuar, ata nuk e presin dorën, ata prap duan ore. Ata duan prap, po i dha shumë si persona i personari. Po kurse unë s'kam qatë jabe 20.000 lek pension që marrë, ore. Po prap me sa më ka rënë në sytë të tjertë nuk ka kërkojtë doktori lek. Mirë e qartë, shumë faleminderit, ju uroj punë të mbarë dhe shëndet. Mirë të gjofshim, kalojmë tek telefonata tjetër e mbërritur në transmetim të drejt për drejt në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Unë jam një qytetare nga Vlora që jam e sëmur e diagnostikuar me kancer. Dhe sa herë që kam shkuar në Tiranë, ilaçin e kam gjetur. Tani kam një muaj që ilaçi nuk më është dhënë. Del shefe e pavionit, papi turpi dhe thot që këto janë politike, kur ne nuk gjejmë ilaçin. Çfarë ka politika aty? Tani unë nuk e di se ku mund të drejtohemi dhe çfarë mund të bëjmë. Pra është një situatë sigurisht që ka marrë parasysh. Hajde, urdhro. Është larguar telefonata, sidoqoftë ju uroj shëndet dhe sa më lehtësi në sfidën me cilën e ka përballur jeta. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Atëherë, mendimi për temën? Mendimi për temën është, me thënë të drejtën, shëndetësia është shumë dobës. Po. Shko atje, më ra një rast të si s'ka një muj, qova motrën me diabet edhe tension, vjetë doktoreshe diabete pa aparatën e pyetët a ke aparat ti? Pa kjo është skandal e burë. Doktoreshe e diabetit pa aparat me vete. Ma vonë gjë edhe ajo e tensionit. Me u qutit. Dini jashtë, ishim ja 3 vetën, dini jashtë a ju, te aparat tensionit është mati që tensionin një mati. Oj, se që tensionet është kam aparat me vete, se në aparat në ishim në urgjencë. Që nuk e kuptova fare të. Çfarë lloj me stia ose jo. Edhe shkil, edhe aparatit tensionit të tjetë për gjithë ata smunit që janë në urgjencë. Edhe kështu që për menimin tim është skandal, nuk e di çfarë është. Mirë, e qartë, faleminderit, përshëndetje dhe faleminderit që u bët pjesë e këtij emisioni. Do të shkojmë tek një tjetër telefonat, një tjetër komunikim drejt për drejt në studio për diskutuar për temën a mendoni se slogani shëndetësia falas në falni është kthyer në shëndetësi false. Mirë presim komunikimin tjetër të drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje.
Presim pra vetëm pak çaste sa të kemi të mundur edhe komunikimin tjetër të drejtë për drejtë në studio. Sektori i shëndetësisë ka qenë shpeshherë në qendër të akuzave edhe të Partisë Demokratike dhe opozitës në përgjithësi, qoftë në mandatin e parë kur ministri ishte Ilir Beqe, po dhe tani që është Ogerta Manastirliu. Shpeshherë opozita ka denoncuar sipas saj me fakte edhe prova koncesionet apo grabitet që po i bëhen arkës së shtetit në emër të shëndetësisë dhe të investimeve në këtë sektor mjaft të rëndësishëm. Në bazë të telefonatave të deri tanishme janë qytetarët të cilët tregojnë se në disa zona mungon shërbimi shëndetësor dhe aty ku ekziston nuk e marrin atë në formën e duhur. Pra, kjo është problematika që diskutojmë sot. Mirpresim telefonatën tjetër në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë, mendimi juaj për temën. Faleminderit. Jam dakord krejt me parafushit, por ka i diqa. Kryeministri nuk ka thonë shnetësia falës për kryeministrin, për qeveritar, për deputet, po ja për popull. Populli tuf është po bura, si vakti, si derat, i saj. Nuk kanë problem ata. Kërëtën, pra me si a i ka thonë për veti, ti logajte kur ka ba rritjen e pensioneve që bani 2.000 lek. 2.000 lek nuk dalin me blekon up, në dash me varë vetin, nuk dalin 2.000 lek. Po jo shtën të shpap 3.000 lek. Pra një kohë që i rritë pensionisëve, i rritë dhe zyrtarve, a vetit i rritë rogën, se ka rogën e vogën. Edhe ashtë ka shumë fëmijë, ka tonë të veqit për shpërtok. O, këtu është me ikë në atën për hanë, po ja ka më rrugë që s'kom 10.000 letë nuk atë e lanë me ikë, se këtu ikë në smesin vetëm deputet, ata hajnat, edhe qeveria me hajdutos jashtë. Pa jam arbur, pa i ka bërë vetë, edhe doktorat, edhe infermierat i ka bërë vetë, i ka mësu tanë me vjellë. Të gjithë që janë zyrtarë vjellin, se i ka mësu vetë aje. Për qeverisë vinë të punë. Korupcioni nuk bëhet vetëm me 2.000 leksha. Korupcioni është atje. Kap një që meri 2.000 lekshi, 5.000 lekshi policë, o bura bëhet nami. Kurse ata si vjedhin miliona, nuk i kanë bëhet ata si duhet me bëhet, kanë marrë miliona euro, ja miliona lek. Miliona euro, edhe nuk i kap kërkush, që thosë kërkush kërgja për i rajnë shpatur një vjetërit. Pra kërë, pa deri kur duhet me shku kështu. Po nuk e di këta njerëz me sy mull shkojnë në spital, me sy nuk e kuptoj. Shkujton me shku në spital, nuk vej kush me dorë, po nuk të ardhi kush për aty. Po kur gjen një të fikë në rrugë, e nuk që në spital. Ata përsa me të mojtë gjalli herë, se pa të ardhë kush për me të ama, pa pele a i fut dush në gjepa, si fut dush në gjepa, nuk përket kush me dorë. Mirë, e qarë zotërit, falenderoj që bërë pjesë e emisionit, minutë gjofshim, do të shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, faleminderit që bëhet pjesë e emisionit. Po, pa dëgjoj emisionin me vëmendje. Po? Jo flasëm nga Devolli, i Korçës. Po, përshëndetje për gjithë. Kam patur 2 raste që kam kaluar para infakt. Jam paraqitur në spitalin e Bilishtit, me shërbimi dhe më kanë marrë direkt, më kanë shper në Korçë. Aty në Korçë më kanë bërë të gjitha përpjekjet dhe i kam shpëtuar dhe kam dhënë do 21 ditë. Dhe njeriu nuk i dha shlek. Do më kalova para infakt, doktorët që janë doktorët të Korçës, të Zemrës, Içki Skendje, Beni Muratje, Praksje, të gjithë janë, doktor Pëllumi, të gjithë janë persona humane, përsa i përket për njerëzit që janë të smurë nga Zemra, për ati ku kam patur unë. Që janë dhe, nga Korça, kam ikur në Tiranë. Kam bërë koronare në Tiranë, dhe në Tiranë plus dhe në Tereza. Plus shërbimit në mjekësor, ashtu edhe shërbimi për ushqim, për ushqime, dhe me që e shkëqyër. Dhe me që një shërbim i shkëqyër. Dhe koronare që bera nuk më tha njeri që do më japë shkajtek.
Absolutisht. Dhe dëgjoj ati, sidomos anë e veriut, shumë me orejtje flasën për mjekësinë. Po deshe ata që duan e japën e ka, që nuk ka edhe nuk hip, edhe jeri nuk i shkon. Po jo ta bëjnë hajtë të zezë. Është turp njërë që e bëjnë mjekësinë hajtë të zezë. Po ndoshta për mua falas, deri sa mua më shpëton jetën, me ilaçe, me të tëra, edhe rri 20 ditë, edhe nuk urik, nuk ja plek, unë e këj falas. Falas edhe shumë falas. Ndoshta kanë nga eksperienca personale, se tani edhe tu tosh 2 orë për të bërë një gjilë për, nuk besoj se duhet flasësh mirë për drejtësinë në këtë kushte ku ndodhet, ku nuk funksionon shërbimi i ambulancës, ku nuk janë mjekët e duhur, sigurisht që nuk mund flitet mirë në këtyra kushte, besoj. Unë flas për spitalet. Po, unë në për ambulancat e fshatit edhe mund të ketë. Shëndetësia është tërësi. Unë flas për spitalet. Shëndetësia është tërësi. Qoftë në Korçë, qoftë në Tiranë. Mirë e qartë. Sidoqoftë falenderoj që u bërë pjesë emisionit dhe që diskutove. Shëndetësia sigurisht që nuk është vetëm spitalet, sigurisht që nuk ka rëndësi vetëm shëndeti i atyre njerëzve që kanë afër spitalet, por shëndeti i gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë që nga Vermoshi e deri në Konispol. Sidoqoftë ky është mendimi juaj dhe respektojmë e mirëpresim në studio. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë. Nga Shkodra zoti. Përshëndetje për të gjithë shkodranët, mendimi juaj për temën. Alo? Po, zotri, jemi drejt për së drejti, vetëm të lutem uli pak zërin televizori. Përshëndetje. Jeni djalin e Rum? Faleminderit. Një gjë është i përsaj për këtë problemi shnetësisë në qarkun e Shkodrës. Po? Janë rrallë parë. Qeveria ka rrajtë sa ka mujtë për kushtet e doktorëve në spitalin rajonal të Shkodrës. Unë jam një pacient që jam shtruar vazhdimisht për problemet të temperaturës. Hajde shikjoni në urgjencën e Shkodrës aparatin e tensionit e majnë me dorë, ka shkym të rrotonua me kanë, qyshën kohët babakemës. Ka makinerin që ka pajisje në spitalin e Shkodrës. Si ma kanë thonë vetë mjekët. Dhe vitit 1956 qyshën kohët e Rusit. Po? Anë kuptan? Po. Edhe, si me thonë, jo nuk marrin lek, nuk ka shërbim si bahet, si ata nuk të lypin lek. Po të duhet me avon. Ta imponojnë të japësh. Ose për ndryshaj. Shërbimi është zero, zotni. Po. Kryeministri si thot, mjekësi a falas, në tanë teritorin e Shqipërisë mjekësi i falas nuk ka. Ashtë këda ja. Unë mos me ba pas djallin Beldanin e Madhe, unë kisha dek për shpitalin rajonal Shkodrës, më shko kështë në shpitalin privat të Jugeja, ajo ma përvo para 2 muajsh. Mirë, e Kisha qartë. dek. Nërsa, përsaj përket problemit, shnetësisë në zonat malore, kërësisht në lutem mos në nërpre, në zonat malore të Dugagjinit. Ke kohën në dispozicion, po. Zonat malore të Dugagjinit. Nuk ka shnetësi faret, as nuk shërben absolutisht shnetësia në zonat malore të Dugagjinit. Po? Edhe njeriu atje vdes për shërbimin në qofë se nuk gje makinë private me ullë urgjentën në Shkodër, 4 orë me makinë ka mali i shoshit si asë djaka që nuk kalët. Një kohë kur, dikur është kanë spitali në Brek Plumit, në spitalet të më të mira zonave të malore në Shqipëni. Sot aty e kanë bon stallë baktish. Po. Kjo është shërbimi. Jena realist, mos flasim me i bon sheftin vetit. Angudon? Po. Shnetësia në Shqipëni në pjesën e male është për tokë, zotni. Të majnë në Shkodër, i muaj, 2 muaj, të majnë në Shkodër, atër të thonë, hajtë në Tiranë se s'kena që të bajnë. Po. Farë shnetësijet është ajo? Shumë e qartë. Mirë, edhe një fjalit fundi për ta mbyllur? Po.
Jo, edhe një fjali them që në mënyrë që t'u lëm hapësirë dhe telefonatave tjera, diçka të fundi përshtuar? Edhe i kom përshtuar. Po. Lutem se unë flasë se e kom bojt vetë. Edhe e boj edhe sëtë. A vëllën. Në spitalin Rajonal Shkodrës nuk din me lezue skandrën. Ka arë skandrë në spitalin Rajonal Shkodrës nuk din me lezue. A më kupton? Pa nejtish, ajo ministrja, që vje Shkodrë, e hapet aty e dhe le thot kom banamin, absolutisht asistent s'ka ban. Zero. Mirë. Ashtë mos e vërtet, ju lutem në qovë se ju kini dyshim se unë gënjej, të verifikoni tek urgjenca, tek infektivi. A më kupton? Tanë marrin lek me përjashtim një doktoreshe të resi ka ardhë aty, asaj thonë rësal të bashtari. Ajo nuk të anën asi qindarë. Po, mirë, qarë zotëri, unë të falenderoj shumë që bërë pjesë së këtij emisioni, do të kalojmë tek telefonata tjetër në mënyrë që të kemi mundësi të marrim sa më shumë komunikime dhe të mos e kalojmë hapësirën e vënë në dispozicion, pra duhet jemi të drejtë me gjithë telefonuesit në mënyrë që secili prej tyre të marrë kohën e vet për të folur dhe jo dikush më pak dhe më pas kur jemi drejt minutave të fundit detyrohemi që t'i bëjmë telefonuesit flasin sa më shkurt për arsye të minutazhit dhe të kohës televizive. Kështu që të jemi korrekt dhe të jemi të drejtë me secilin, një kohë e barabartë për gjithë secilin, sigurisht edhe me lirinë për të folur dhe për të shprehur në mënyrë sa më të lirë të mundshme. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, nga Korça flas. Përshëndetje për korçarët, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Mendimi juaj për temën? Po dëgjoj këta shkodranët, po këta çdo gjë e nxino, kanë marrë një kazan me serë edhe edhin ku ju do qefi. Nuk aty as spitalet vënë asgjë. Del njeri që kërkonte tokat, ata kërkonte nga përmbytja llafin e fundit, po tur, po këta po e marrë në Korçë shikoni, merrni kamerën dhe shikoni. Po si në çdo vend, edhe jashtë ka që të kërkojnë leka. Po me përgjithësi është të përmirësuar çdo gjë, më çaja futin këta shkodranët. Ata nuk kanë vjedhur atëre aparatet. Se para prezidentit ishte sala. Sala vallai donte këta shkodranët. Edhe u shpinte gjëra. Çi bën aparatet ju spuri sala? Po ç'bën kështu, më po këta nxinë çdo gjë. Këta po le kur thonë njëri, ti ikim natë ti. Po kush i mbajt jo? Po ti ikin. Po këta leka duan, korrekt duan pagojnë. Qeveria sa ka dhënë këtë, qeveria sa ka bërë këtë. Këta na bën një pesimizëm që s'na bën se unë jam një dëgjues i rregullt i emisionit tuaj. Këta na bën një pesimizëm ta shkodën, vetëm ta dëgjon. Po njeri do të sunjë. Po hajde më shikoj, jo s'kanë aparate, jo s'kanë kështu. Po dhe ne në shtëpi kemi një aparatesioni, s'pa kanë doktorët. Po i më të nxini kështu se s'ka lezet farë. Se na bëni sigur jemi jo shqiptarë, po sigur ju në një zonë tjetër. Ditë e mirë dhe më pa. Faleminderit, mirë dëgjofshim, po nuk besoj se është etike apo se është e duhur që të merremi me mendimet e njëri tjetrit, secili ka mendimin e tij për temën, sigurisht bazuar edhe në eksperiencat personale, prandaj që nuk është mirë apo nuk është gjëja më e duhur që të gjykojmë. Kur jepet mundësia për të komunikuar, pra dhe kur jemi së bashku në linjë të drejtë për drejtë, mjafton që të shprehni mendimin tuaj në lidhje me atë që mendoni si të denjë për të përcjellë në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe jo të ndalemi tek çfarë thot njëri apo çfarë thot tjetri, sepse as ju besoj nuk jeni dakord që dikush tjetër pas jush të komentoj, sidomos në mënyrë negative mendimin tuaj. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit, mendimi juaj për temën. Sepse atë pyetje nuk e keni vënë në ekran, nuk di pse s'e keni vënë në ekran pyetjen. Nuk e keni në ekran pyetjen që bëni për spitalet. Për çështje teknike, po sigurisht që mundësia për ta transmetuar dhe për ta përcjellë do ta ndajnë tre pjesë. Ajo shtetësi që ishte në kohën e Enver Hoxhës nuk është demokraci. Unë nuk kam qenë në Enver Hoxhën, po do të jem realist. Atëherë shtetësi që tamam falas. Për të dalur vetëm jo kundërshtim, po thjesht për të komentuar këtë që sa po the, ka patur edhe shumë sëmundje të cilat në atë kohë nuk janë njohur, ëh? Me konsumimin e produkteve të skaduara, konsumimin e ushqimeve jo sipas standardave, janë shfaqur disa sëmundje të cilat në atë kohë nuk është se janë njohur. Besoj se ju që e keni jetuar atë kohë, sigurisht unë nuk e kam jetuar, po besoj se jeni dakord me këtë gjë. Unë mund të them kaq, mund të them. Se në për spitale nuk merreshin çarçafën e vete, që u morën sidomos pas viteve 90. Në për spitale nuk të thonin shko merr ke farmacia ilaçe, pe kishte vetë spitali pa paguar si gjysmë lekë. Për fëmijë 0-1 vjeç kishte receta falas.
çfarë ka falas sot? Absolutisht, asgjë nuk është falas. Do konsideros në periudhën kur ka drejtuar Partia Demokratike. Ndërkohën pas 19 dhe për shkojnë në spitalit të bëdhe këtë trauma në Tiranë, doktorit punë e parë që bëndë pazarit, edhe ke Nën Tereza, atëherë nuk që është Nën Tereza. Do bëndë pazarit, do të pagu shkaq para zotëri, që ose do të bësh operacion, të merrën doktorit, që ose të kishe një dhomë atje të vetën, bëndë pazarit, atëherë mund të fillon të punën. Kjo është realitet. Çarçaf do t'i merrsh me vete, ushqimet do t'i merrsh me vete. Ndërsa sot nuk me çarçaf me vete. Nuk merr as ushqime me vete sepse nga ka qelluar të takojmë njerëzit tonë dhe paga shumë bëhen mirë, pasërtia është model, kjo është pa diskutueshme, është ndryshe. Por a ka bankësi sa dush. Ka bankësi sepse shpesh ilaçet fungojnë dhe doktorit të çon ke farmacia. Kjo më duket e parasyshme. Këto që urgjenca nuk gjen në shumë raste nuk gjen serum. Do të shkojë bësh në farmacia. Por në orën 12 natës, ku është farmacia, sidomos e përrethë? Ku është farmacia në orën 12 natës? Apo ilaçe tjetër që shoqërohet. Pra por ndryshime ka mes asaj kohë që përmenda, në kohën ku ka drejtuar Partia Demokratike edhe sot ka ndryshime, ka përmirësime, por ka të meta. Shko ke spitali Syve Tiranë ke Frazezi, po të bësh një lëndë, thotë doktoresha që ke farmacia, 250.000 lekë. Pra nuk i thosh falas kësaj. Ndryshime thash ka, por jo që në atë shkallë që duhet. Pse duhet të ketë për shembull qarku i Durrësit, të shtrohet për lindje në Durrës, por në qarku e Durrësit ose në gjithë Shqipërinë, në gjitha jo komunat, po Fshimet e Bashkuara kishte maternitet. Kishte maternitet në gjitha. Kishte sot ka vetëm në qendër të qarkut. Ku ka mundësi gjithë të mund ta ketë 30 kilometra shkoje me gruan për lindje etj. E ty dhe kam diçka edhe për këto mjekët, unë kam mendimin që duhet t'i dështrohen vettingut. Të ka për e tyri që kam vjedhë dhe kam rjepur këtë popull. Shti shikohet e pasaporta se herine dalin, sa shpia, sa vila, sa etjere. Duhet t'i dështrohen vettingut, se dikush e tha për para një agjensi më duket se mjekësia është më e korruptuar se sa drejtësia. Jo, unë them drejtësia është më e korruptuar, por pas drejtësisë vin politikanët dhe e treta mund të jetë mjekësia. Kanë diçka tjetër lidhje me atë përplasjen thashi Berisha. Ai përmendi sa gjëra thashi, por nuk tha një gjë shumë kryesore për mendimin tim, nuk tha Rambujer, se si Berisha dhe ai ish presidenti Jurgova bonte presion presidenti Jurgova që mos e firmosin Rambujer. Megjithëse gjithë opinionin ndërkombëtar ishte atje në Francë për të mbushur mendjen presidentit të Kosovës që ta firmose. Ai imagjinoni se në çfarë situate do të ishte Kosova nëse nuk do të firmose Rambujer. Ai do të ishte bërë një vend i pabanueshëm për kosovarët dhe për shqiptarët. Faleminderit shumë. Nuk e tha, ishte kryesore, që ndoshta ishte më kryesore nga gjithë ato që tha ai presidenti thash. Faleminderit. Qartë, faleminderit edhe juve që bëni pjesë emisionit dhe që diskutoni në këtë transmetim të drejt për drejt. Flasim sot për shëndetësi, na mendoni se slogani shëndetësi falas është kthyer në shëndetësi false. Presim mendimet tuaja drejt numrit të telefonit i afishuar në ekranet nga ku po na ndiqni, ndërkohë që ora në këtë moment është në 7:26 minuta. Presim së bashku telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirë se erdhe zotëri, faleminderit që bëre pjesë emisionit, mendimi për temën. Në Elbasani plasim. Po, përshëndetje. Unë jam një pacient i operuar nga zemra. Edhe më vjen keq që flasin shumë, nuk duhet të përmend jo shkodrane, jo kjo, po. Ne shkojmë, se jo koha tani, jo kjo, shkojmë gjithmonë, ne kemi atë doktorin që kemi pacienti aty. Ne emër doktor Meqja, Mohamed Ibaj. Pritemi në mënyrë të shkëlqyer, më vlla, çfarë themi ne? Më vjen keq që flasin këto, jo, do japim lek, jo japim shumë. Unë kam pas raste të mia që kam shku vetë atje ke doktori. Nuk kam paguaj herë lek, më po, hapite si spjegohet, jo paguaj, ka që paguaj më. O zogu, ti po pa dhe jepi herë tjetër. Ai kemi pa filmat të kohës, jo se jam nostalgjik i kohës, e ke pasur i dha se lapsin doktoresha ati u ndrejt lutës në atë kohë, nëse të kujtohet ty. Aja trakë, ai dha i palqarape, e ke pasur dhora është kjo.
ti mos përmenu, jo, pos vojta atje, nuk jep lek, nuk përnon pa lek, qa kjo më, qa kjo më. Nuk paska aparatët ai të 56-ës, turp pa që zhe që e nxin mjekësin. Turp për këto që flasë. Dhe ti thu dhe për kësho, a i del atje del Miloševiću, folë për temën që ke sot e bu. Nesë ku të kesha të folë për atë. Vultana, ja. E qartë. Mirë, faleminderit. Ne në Elbasan, baza unë nuk flasë për tjere gjithë, po unë flasë për vetën time, nuk kam pa të këqia nga mjekësia në Elbasan. Mirë, e qartë, falenderoj që bërë pjesë e këti emisioni, sigurisht që edhe për teleshikuesit të cilët zgjedhin të diskutojnë për një temë tjetër, sigurisht që kanë hapësirë, po jo për të te kaluar limitin. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Është larguar telefonata me sa duket, do të mirëpresim një tjetër komunikim të drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, mendimi juaj për temën. Tema e mirë është, por është pak si pinze si pyetje shtrohet. Që pyetje që shtrohet nuk shumë ashtu. Po megjithatë, mjekësia gjithmonë ka patur probleme, ose ndryshe nuk do kishte vdekje. Që që ka probleme, ka ecuri në teknik, në shërbim, ka ecuri në Vlora, po pras. Dhe nuk më vjen mirë pra ta shkodronën që e nxin mjekësin. Gjithmonë ata flasin keq, janë kthyer në gangrenë e Shqipërisë. Mjekësia ka probleme, ka telashe dhe çdo gjë, por unë për vete s'm kam marrë lek. Operuar njeriu im në Tiranë, nga zemra, kokër leku, në qëse do bëj një kafe, një qirasi, se e njerës, jo se ka kërkuar mjeku, dhe patur shërbim, tamam me kulturë, me sjellje, me të gjitha njerëzore. Nuk më vjen mirë që flasin ka që ashtu, probleme ka, se jeta, si shtash, nuk do të ketë vdekje, po të mos ketë probleme shqetësime jeta. Që nuk duhet ta nxjim. Mirë e qartë, falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni. Do të shkojmë tek telefonata tjetër e mbërritur në studio në transmetim të drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Falenderoj që bërë pjesë, mendimi për temën. Mirëmëngjes, edhe urime për emision dhe një javë të mbarë. Faleminderit, javë të mbarë edhe për ju. Unë flas nga Tirana, nuk flas as nga Shkodra, as nga Korça dhe as nga Vlora. Në Tiranë jetojmë, kemi njerëz, kemi miq. Po? Në Tiranë spitalet janë të mira, janë rregulluar, por ka një gjë shumë të bukur që nuk ka ilaçe, nuk ka gilpërë, nuk ka serum. Doktorit pëhet shumë mirë, janë shumë të sjellshëm, nuk të marrin të gjithë lek. Unë për shumë kam një sëmundje personale që nuk mund të them, por që ilaçet i marr me rimbursim. Ato ilaçet me rimbursim mua nuk më bëjnë efekt, fare biles, dhe detyrojmë që t'i blej nga e para. Dhe kryeministri thotë që është shëndetësia palës. Palas dhe i mjeku që kam unë personal në lagje, dhe i nuk më pret falas mua. Sepse ai kërkon atë 50 lekëshin ere, dhe nuk është zonë që të them që unë jam nga Shkodra, jam nga Vlora. Jo, zotëri, ka diçka që në përrethë, këto spitale të rajonale, që quhen bashkiake, marrin para. Flasim realisht, jo të flasim kot më kot. Atë gjellën në spital, e mirë është, nuk është e keqe, se nuk vdes për një pjatë gjellë njeriu. Po ai atë ilaçin nuk e ka. Do të shkoj ta blej te farmacia kushuriri im që unë qose që jam i shtruar. Kjo është më së vërtet, nuk ka ilaçe. Fare nuk ka. Ta themi realisht nuk ka. Po të shkosh në për farmaci, ka plot. Atë ilaçin që duhet ta ketë spitali, nuk e ke në spital, po e ke në farmaci. Dhe e ka dhe një gjithë bukur. Kur e merr atë ilaçin afër aty tek
tek farmacia, që është kategorikisht e ndaluar që të ketë brenda spitalit farmaci dhe jashtë spitalit farmaci, duhet të jenë me mira larg. Kjo është në kundërshtim të hapur me të drejtat e njerëzit. Po shqiptarët duhet dinë një diçka, që duhet të ngrihen dhe të shikojnë të vërtetën dhe jo gënjeshtrat. Ti jeton në Tiranë besoj, ë? Po. Edhe unë jetoj në Tiranë, e kam shtëpinë mes Tiranës dhe i shikoj njerëzit që vinë nga rrethet, plot që shkojnë në spital. Plus i ka dhe ai dute në për autobusa që i vjedhin parat se janë duhet të japin doktorit. Po. Realisht po flasim, nuk po flasim gënjeshtra. Jo, këto janë situata që ndeshin për ditë. Po pra, sidomos ai zotëria që ishte nga Korça, që kisha në Tiranë, po duhet di ai zotëria që vinë atë makinën në Tiranë, spitalit, duhet ketë zonë parajsës, dhe makina e urgjencës në Tiranë pa lek, jo. Po edhe vetëm varrimi që të bëjnë ata kur vdes në spitale, disa miliona lek marrin ata infermierët. Mirë. Këtë të flasin ata zotërin. Flasin realisht. Ka të mira, nuk po themi se s'ka të mira. Ka pastrim sa të dush në spital. Por ka dhe të këqia, pranojmë dhe të keqen, mos pranojmë vetëm të mirën. E qartë. Mirë zotëri, unë të falenderoj që bëre pjesë. Mirë të gjofshim në transmetimet e tjera të drejt për drejta. Shkojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhë. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, nga Shkodra besoj? Po, nga Shkodra ju flas, desha të flas me këtë gazetarin këtë reporteve. Po, drejt për së drejti me studion jeni zonjë. Po. Atëherë mendimi për temën? Po, temën e mjekësisë. Po? Dëgjoj. Unë të shisap operova vllain ka një 3-4 ditë. Edhe vjen keq sepse ai zotëria, para këtij zotëri shefoli, ai duhet të ishte mjek, sepse ndryshe nuk flet. Ai le të vinë një mjekësi në Shkodran edhe le të shohë njerëz se çfarë bëhet në Shkodër në spitalet e Shkodrës, është një katastrofë. Mjekëve posu dhe lek nuk të fusin në operacion. Po. Është një që s'di ç'a të them. Ju kërkuan ai zotëria që flet, që tha mjekë sillen tha me mirësjellje, me kulturë absolutisht. Hajde verifikoni në Shkodër një herë, shikoni mjekë të herë. Nuk është puna se kërkunen, po nuk të fut në sallë. Plen duke prit. Pra, ju e keni kuptuar vetë që duhet të jepni lek në mënyrë që... O duhet t'japesh lek, o nuk të operojnë. O duhet t'japesh lek, o s'futesh në vizita. Është një katastrofë. Tamam sa i zotëria tjetër që fol jo për para, asa i tjetri, po një para 2 vetëve dhe me thonë që folen, që tha vetingu duhet t'jetë edhe për mjekësa. Ashtë gjoja ma i drejtë. Jam shumë dakord me zotërin që foli. Sepse këtu mjekët janë bërë rahat. Hajde futi mjekët herë në vitin aty herë. Populli s'ka buk më hangër këto rrinë e tallin në për zyrat, e tregojnë edhe zyrat se ku i kanë. Mirë, e qartë zonjë, unë të falenderoj që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove, sigurisht duke sjellë edhe eksperiencën personale në vëmendje dhe në fokus të publikut në mënyrë që të kemi mundësi të japim sa më shumë besueshmërinë atë që themi. Ndërkohë do të shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhe zotëri. Përshëndetje. Dëgjoj tani, për punën e spitaleve keni hapi ten bukur me të vërtet që njerëzit të hapin syt herë, shteti të hapi syt, nuk po them më larg, shkojnë ata të pahisen me kamerë, edhe të shkojnë nëpër spitale. Po shteti vet, shkojnë të pahisen me kamerë, aty ti shohin, mos flasin, mos ta besojnë edhe. Shkojnë vet atje. Edhe shihim ç'a pazar është bën. Nëpër spitale. Unë kam të lecu një doktor këtu në Durrës, nëse më flas në Durrësi, edhe doli e vërtet. Mas një muaj e kapën të mor lek. E ka dhënë televizionet gjithë. Ilir Shani nëse e keni ngjur. Që e kapën me 300.000 lek të po pazar. Një operacion i lehtë, shkon 300-400.000 lek. Po a marrin lek të doktora? Qa thote i në Elbasani, janë doktorë nuk mojnë lek. Aty në posi dhe lek, ata të vajnë të rritme, se si mi a pas borë që ta leket më në burë. Rritë që bote, mikësi e fali. Që mikësi e fali shke këtu i erë? Këtu nuk e, këtu i lachet janë jo i lachet, ata janë në këshu, gëlqere, po pim gëlqere, jo i lachet mirë. A kuptonë ku ka shku mikësia këtu në Shqipëri? Unë morë një ilaç për vllajën tim, ilaç syu, e morë në Itali. E blej këtu 21.000 lek. Ilaçin nuk i bot dërman.
nuk e huq tensionin e syut. E moj ilaçin për Italie, e ka syun e pasër. Këtu doktor, këtu të bëhet vitingu për doktorët vjerme, se kanë me miliona, kanë tu hablëlloj gjënës, hajde thot se nuk tu në spital nuk ta bëjt, thot, hajde atje të klinika ime, thot që të qofi qik ma mirë, thot, da kuptane? Hajde të hip sa lega tje, se këtu të në fut, këta doj doktorash, unë bëna operacion njipin tim, në veshkat, edhe na doli i që bote narkozën. Ku janë familjarët, urdhojt ashtë, unë jam unë familjarët, qa kishe i thashun? Jo këti e një, tha, o e ti i thashun, do lek ti i thashun e? Jo, dhe ik se kam folë me doktorin i thashun, ik se të futa burg i thashun. Imagjino që bode i to lek, e i që po narkozën, do 50.000 lek e i vetëm e i. Që po bone e i? E ka punë e ka për të tyrë. Le që të këta që nuk e di se si flasin këta njës shuirë. Miksia është mirë. Qa mirë më burë? Këtu ndurë së dish burë ujë, vtish, të pritë në rralë, se fusë të doktori. Jo atë fikët, vtish aty në spital. Këtu nuk ka siguri. Faleminderit e kalofshit mirë. Qartë, faleminderit, kalofshit mirë dhe ju, ndërkohë që tani më kemi në ekran edhe temën, keni mundësi ta lexoni, po sigurisht dhe të jepni mendimin tuaj tani më duke e patur të qartë se për çfarë po diskutojmë. Mendonin se slogani shëndetësia falas është kthyer në shëndetësi false. Ndoshta si pyetje mund të duket pak e rëndë në kuptimin se shëndetësi false është një term që për një vend që aspiron të bëhet në Bashkimin Evropian diçka negative, por ky është në fakt realiteti i cili vjen edhe përmes jush, por gjithashtu presim edhe mendimet të tjera të cilat do të mbërrinë në studio. Shkojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri, mendimi juaj për temën. Temën për spitalet ka marrë kjo mjekësia falas zotëri. Nuk ka mjekësi falas. Falas kishen kone di Babaxhanit e i gjëzishti. Aja ishe falas. Po nuk tunde gjepat, lerë që thonë një kështu pashtu. Flasë për të ministra. Ministra për të minë që ka qenë, që kam një urumë, ka qenë nartë loka, ka qenë njëshje a i mekaniku. Edhe kjo sot, ta e ministra më të mirë sot, për sot që i kontroloj spitalet. Miru pasë. Mirë e qartë, faleminderit që bëhet pjesë e emisionit dhe që diskutoni me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, nga Shkodra flasim. Po, përshëndetje. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit, nuk e di, ndoshta kam gabim, po më duk sikur e dëgjova që të komunikojmë sa më mirë. Unë kam patur një rast. Kam me urgjencë, kam pas burën në spital, jemi drejtu tek urgjenca atje me ambulancë, kanë ardhë, kanë shumë korrekt, mbasi kemi lajmëru, urgjenca në banja shërbimin, në kohë në ngjitën lartë në të doktoresh Zoradja, do të thënë me emën kështu, ajo e futi atë në mjekim, ja bani ato gjanat e dura, në kohëm si mu se unë si bashkëshorte dhe më tha që këtu s'kena që me i ba. Do të qojmë në Tiranë, tash ka 2 rrugë, tha, privati, ose shtetënorin, ka rrallë, tha, nuk të bëhat për gjenën që ka këtë. Në fakt ishte ranë, po unë s'kuptoj, s'marrë erë nga mjekësia, për ranë ishtaj. Nëse aja nuk më lakët, pëse mos më që burën urgent me ambulancë nga Shkodra, direkte në Tereza, por mjet alternativen për këtë spitalet. Pse? Se janë të liu direkt me te. Kjo ishte aja. Edhe unë kam shku në qojtë fygeja, atje i thes me pare. Mos kjo është në përmenë që kjo më nga Shkodra, 5.000 euro me koronare, me vizita, me operacione, të gjitha 5.000 euro janë pagu për i këtë rast. Kjo është mjekësia. Mirë.
E qartë, zonjë, unë të falenderoj shumë që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne në këtë transmetim të drejt për drejt në lidhje me temën. Shkojmë tek telefonata tjetër pa humbur kohë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se erdhët, zotëri, mendimi juaj për temën. Mendimi im për temën është, unë kam qenë kemp 20 vjetë. Po. Në kemp. S'pata lek me dhonë, jashtë nuk fitova dot. Po s'dhe pare, s'ka gjë. Të mjekëte është e vërtejta. Asë një mësë lufdojnë. Mjekëte më përmë këtë se gjyshta është. Po s'dhe pare, nuk fiton gjë. Është dërguar telefonata, presim mendimin tjetër në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zotëri, mendimi për temën. Mendimi për temën vjen shumë keq, por ju jam antar i Partisë Socialiste, por e keni kthy televizorin komplet njashëm. Po. Ta jap në ndihemën në këtë. Pse bëni kaq që sa I keni bile këtë rrobë busi folim sot. A I keni këthy në marrë puna si halli. Po dhe që t'ja veve me ma socialistë nuk është asë ajtë përnaj o t'i s'kefa jo, se t'je I përnaj si e I s'ljali një. Dhe shumë kesh për ju. Po nuk e Shqipëria kështu e bu. Jo e bani kjo, jo e bani aj. Jo, ne do të qojmë para oni. Ne do të tesi oni. E shku thika ku s'bëma. Ne do të qojmë për para. A ba që a ba. Qojmë për para që do bëjt. I lam ka në bajt rrugë, pa gjë. Ja, më fala për shqetësim. Mirë pasur ditë. E qartë, mirë, faleminderit, se më dëgjofshim. Kalofshit mirë, shkojmë tek telefonata tjetër në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, dishet plas me gazetarin. Po, drejt për së drejti me studion jeni. Alo? Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po? Me ke plas I lutem? Me studion, drejt për së drejti. Po, nuk plas e gazetari. Po pra, gazetari jam, me studion po komunikoni. Alo? Përshëndetje. Duket sikur kishte probleme telefonata, e ka të vështirë zotëria të komunikoj, pra dhe të kemi një komunikim të qartë, ndërkohë do të kalojmë tek një tjetër telefonues, sigurisht e ftojmë telefonuesin që iku, sigurisht na bashkohet sërish. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se erdhët, zonjë, faleminderit që bëhet pjesë e emisionit. Jam një dëgjuese nga Berati. Po? Jam e sëmur vetë, me diabet, me zemër, me tension. I ka marrë të gjitha dokumentat në Tiranë dhe nuk më jepet kempi këtu në Berat. Nuk më jep doktori. Nuk më jep doktor Juli këtë kempit. Po. Dhe nuk e di ku ta gjej të drejtën time. Dhe vjetë, nuk e kam bushu vitin akoma, burri mu bea perim nga Vjami. Po? Dhe më kërkoj doktori 300.000 lek. Më tha doktori që dua edhe lek për infermjeret. Edhe sot nuk ka korupcion plot. Duhet I shikoj këto gjera. Po. Se mos më japi kempi, më nëj kur unë jam e smur, nuk kam atë një të ardhur, nuk kam, unë jetoj vetëm me burrin, pa pun, pa gjë. Dhe nuk ma jep doktori kempi, si gjitha dokumentat I kam dhe nuk ma jep doktori, nuk do të ma japi. Po. Deri sa I morën nga Tirana, pse mos më japin mua këtu I Beratit. Prandaj ka kishja dhe ka shumë korupcion. Mund të kërkoj para, ju s'kam ti aparatit njapin gjithë me kempit muaj. Se nuk kam të marrë ilaqet. Po bëj një muaj pa ilaqet, nuk ka kush në punoj. Burin e kam të smur, vetë jam I smur, nuk kam të ardhura.
Mirë. E qartë, zonjë, unë të falenderoj shumë që bëre pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Sigurisht shpresojmë edhe që problemi juaj pra të marrë zgjidhje dhe që sigurisht të keni mundësi që të keni një shëndet më të mirë dhe një shërbim më të mirë shëndetësor dhe mjekësor, ndërsa do shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë. Ti që vetëm për një vajtje, shëndësia fala si herë nuk ekziston aty, marrë e punë, por vetëm për punë e gazetave. Asë njëherë nuk po lexoni gazetat e RD-s, 55-ën dhe atë të LSI-s, integrimin. A nuk vinë ato gazeta për ditë, nuk dalin ato, vetëm televizorin tuj nuk dalin to. Ato dalin, po ne nuk para e lexojmë përditshmet, duhet ta keni vënë re që as të majtës as djathtës nuk para e lexojmë përditshmet politike. Preferojmë të marrim ato të përditshme të cilat janë. Po do të më lexosh, unë nuk e kam gazetën aty. Po çfarë më ti më ble për ditë? Mirë e qartë, sidoqoftë ju falenderoj për këshillën dhe sigurisht do e marrim, do e diskutojmë dhe nëse është me vend do e marrim parasysh. Për temën diçka? Asnjë nuk krijo sepse dalin të njëjtat zana për ditë. Po. Që flasin. Njëta persona për ditë flasin. Mirë. Shikoni fije, seleksiononi fije këtë gjana, kontrolloni fije ma amën. Leni vend tanë flasin ka i fjallë. Të dhe shmet e tanat njërë. Faleminderit, gjithat mirat edhe për ju. E kemi sqaruar disa herë punën e telefonuesve dhe personave që marrin në këtë emision, por gjithsesi jeni të mirëpritur të na këshilloni, aq më mirë kur të na kritikoni sepse na ndihmoni që të rritemi dhe të sjellim një transmetim televiziv sa më të mirë dhe sa më të arrirë tek ju. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje zotërit, falenderoj që u bëre pjesë e emisionit. Mendimi për temën. Ju flas nga Shkodra. Përshëndetje për shkodranët. Unë kam vetëm këtë me të thanë që në muajin maj unë kam aperu motrën në Tiranë dhe jam jashtëzakonisht i kënaqur direkt me doktor profesor Mentor Petrelën, që më sa kam shku ma ka marrë në dorë dhe mas 3 ditësh më ka marrë në telefon dhe kam aperu motrën me të marrë në kry dhe një kryq lekut, si i thomë në Shkodran të knej, nuk ma ka kërku kush në Tiranë dhe personalisht e familjarisht i uroj vetëm shnet e gjithat mirat dhe tjenë të gjithë doktorata e Shqipnis ashtu si kur është profesor Petrela. Kurse për Shkodrën, mirë foli edhe ajo gruja para 3-4 vetësh që foli parë, është një katastrofë në spitalet e Shkodrës. Unë jam invalid për vedin vetë, kam 36 vjetë që jam invalid. Veç po të shkojsh me marrë një letër të shef për para se sa lek po nëzirë prej gjepit, atëherë me fillu me bisedu me ty. Taj nuk pyet se a jetu dek, apo jetu lon shpirt. Pra naj i bajthirja sa i ministre shletësis që mos të vinë Shkodrë me kapadaj lek, po të vinë e të shofin se qa bahet këtu. Edhe për shumë gjanat tjera. Po, ditë thëmë dhe të funit këte se do t'ju japra dhe tjerve që të flasin, qyshën 19 ku me det për këtë Shqipni. 19 në dërën 97 sa Liberisha i vrau, Lulzim Basha i vrau lajnë mes Tiranës, ky tjetri po i bënë si Miloševiqi të gjithë rinin shqiptare në përbot, edhe lam të mirë Shqipni me i thanë ma mirë. Ku me det kush jeton në këtë vend shkret. Miru pafshim me të mira. Faleminderit. Kaloshi sa më mirë. Gjithashtu edhe për ju, do të shkojmë tek telefonata tjetër, e cila do të jetë e fundit për këtë pjesë të parë të emisionit, kështu që nxitojmë për të marrë një mendim në lidhje me temën. Na mendoni se slogani shëndetësia falas është të kthyer në shëndetësi false. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Përshëndetje zotëri, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Dorë gjithë mirat, besi gjithë mirat. Po? Tema është tepër bukur. Kur ajo kështë të gënë në 2013 ka qenë një ministër, një farë Ilir Beqja. Një që s'ka bas lidhje fare me shnëtsin. Dhe ishte një në ministrat e sukseshëm. Sot a i nuk gjinët as gjekuni dhe nuk i përmetën emni as kërkun. Pse? Se kjo është një deshtim total. Unë jam një person që e kam bujtë trupin tem, kam bëha një bypass 4 vazal, dhe di me thonë që është një 4 ahure në shnëtsi. Në të gjitha drejtimet, duke pëllu
të niveli më i ulët që është sanitari dhe të marru të më i lartë që është kirurgu, o kardiokirurg, o neurokirurg, që janë më të vështirë. Pra, kjo është një dështim total. Një popull shqiptar ku jeton për këtë shëndetësi dhe për këtë slogan që na hedhi i famshëm ministër i Gjebesha së bashku me kryeministrin e Dinama. Dhe hala i më shajnë fort kësaj teorie, por falas në Shqipëni nuk ka absolutisht asgjë. Ato fare që janë dhënë Bilmanushit për të bërë check-upin, që janë 120 milion euro, do të kishte qenë e mira që të investu për këtë popull fukara, me spitale, me shërbime, me specializime. Po të thënë një gjë, po na ikun infermierat nga Shqipëria, po ikun doktorët nga Shqipëria. Shikoni të gjitha lajmet tuaja. 50.000 persona kërkon Gjermania, i kërkon nga Kosova, i kërkon dhe nga Shqipënia. Të janë kronikat tuaja që jemi në televizor. Mirë na ku jetojmë, a do të ketë mjekësi ma Shqipëni të matë pyetja? Kjo është e gjithë e vërteta, se Edi Rama me suitin e tij, me gjithë mjek, me gjithë specialistët e Ministrisë së Shëndetësisë, po e çoi shëndetësinë në degradim total. E qartë. Pra, gjithë mirat të rojshnet. Shëndetësi pa në Shqipëni nuk ka. Është një mashtrim total. Mirë, e qartë, faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni. A mendoni se slogani shëndetësia falas është kthyer në shëndetësi false? Është tema që kemi shtruar për ditën e sotme. Duket në fakt si lojë fjalësh, por nuk është ashtu. Janë dy situata të cilat janë njohur shqiptarët dhe me të cilat janë përballur. Situata e parë është ajo e premtimit. Në vitin 2013, kur qeveria e cila po vinte në pushtet e pati kal beteje të fushatës elektorale këtë premtim dhe shëndetësi false është në një farë mënyrë realitetet që përshkruani ju përmes mendimeve tuaja në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Do të shkojmë tani më tek telefonata tjetër, telefonata e parë për këtë pjesë të dytë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Në nderë me të mira qofsh. Për këtë temën e emisionit, po? Unë jam një njeri që shkoj shumë herë në për spitale, dhe jonë për të përshëndetur shumë, edhe vjen shumë keq për ato personat, ma shumë nga Shkodra, si flasin. Unë nuk e di se si është se asun nuk i një as doktorat, as njëri. Po vetohem mësojnë të mi që as një lek, as një gjanë se kërkuj. Bilet e thamë të vërtetën e Zotit mu më ka gjallë për të vizitu dhe 10 ditë ma volë për sëjtë, për vesh, për problemet shtetësore. Edhe nuk mu më kanë vizitu në kur kam shku. Kam zonë radhi, kam thonë kështu a puna, su nuk pret një javas dhe ditë si ta jep kompjutri, ajo është shumë e keqe. Ajo është kompjutri, si ta largon vizitën. Por ato doktora, që në 2013 nuk jonë përmend lekë më kur, vetëm rrinë të mashtru, të gënjyt. Po. Edhe ato, unë nuk e di se si mundën, e në urgjent. Kam shku shpesh, edhe për veti, edhe për njerës e mi. Nuk bëhet fjallë si të kërkojnë kush lek, e merë gjithë mjekimin e duhur. Nuk e di, unë nuk e di se t'ja përshkruj për të. Për t'i falëndërua, për t'i ndërua të gjithë. Pa për jashtim. Për ato jonë ma shumë mashtru, sa si dalin të thonë kërkun lek. Së së më kërkun mu lek. Unë zatën si një. Së s'jonë rëbë të mi, as s'jonë vlezërit e mi, as s'jonë të përvejt e mi. As nuk i një fare, vetëm i gjenë kur shpej lo kur tiku. Mirë, e qartë, unë të falenderoj zonjë që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove në lidhje me temën. Do të shkojmë tek telefonata e radhës e mbërritur në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët, zotri, falenderoj që bërë pjesë emisionit. Na Gjirokastër të marrë. Po, përshëndetje. Unë jam në Greqi, po pata një rast dhe erdha këtu në Gjirokastër. Përsa i për këtë urgjensës jam shumë i kënaqur. Po? Përsa i përket doktorit jam shumë i kënaqur. Përsa i përket analizave, nuk jam fare i kënaqur sepse kanë krijuar një blokazh, nuk të bëjnë analiza në spital. Dhe në 2 hyrjet e spitalit ka nga këto për analiza. Bajta bërë analizat e privati, plus para që më mori që shumë e madhe, 60.000 lek për një analizë gjaku, ja standardit ku do këtë veç. Po.
Dhe pasi e bëra këtë, më kishë nxjerrë dhe sentimentin e gjakut shumë të lartë që unë të shqetësohesha të vetë bëja 2 herë analizat e nga i. Si rezultat nuk pata gjefare nga ajo, dhe më thënë nuk kisha sentimentin e gjakut të lartë, vajta të bëja një analizë në spital, e mora nga mjeku lagjes, vajta të bëja një analizë në spital, më thot ajo nuk do vishta bërë sot, do vishta bërë pas një jave. Po pse i thesh? Sepse nuk bëhet sot, do bëhet pas një jave. Do me thënë që unë të vetet e privati. Kjo është ajo shëndetësia falas që rekomandohet, edhe që juve ipni shumë, se thuash... Vëmendje, pra e diskutojmë. E diskutoni. Po. Ana tjetër, juve vetë keni kontakte me neve. Se nuk veni da verifikoni këto që ju themi neve dhe t'i nxirrim me fakte. Se nuk veni t'i verifikoni, po vetë merrni nga neve dhe nuk verifikoni asnjë gjë. Nëse do vesh qofse thuhet që doktori merr ilaç lek, ik vetë si sëmur të pacientë në ato mënyrat e fsheta. Dire ta shoh dhe unë, e pret të ta them unë, pse nuk e vedet mbi ti gazetarës? Ti je i detyruar të vesh të vërtetosh këtë. Prandaj kot flasim neve, ne flasim kot, dhe ti bën një program, e plotëson mbush ato orari, por fakti është që kudo ka korrupsion. Mirë, qartë, në fakt se takon mbushje së orari, sigurisht ka të tjera mënyrën se si të mbushim transmetimet televizive, por kemi zgjedhur këtë lloj formati në mënyrë që të kemi mundësi që të diskutojmë me të gjithë telefonuesit për të përcjellë shqetësimet dhe problematikat e tyre. Sa takon verifikimeve, shpeshherë sa herë që kemi patur mundësi dhe kemi konstatuar diçka, ne kemi sjellë nga gjitha qendrat shëndetësore, qoftë në ato në fshatra, por edhe në spitale kemi sjellë problematikat, kemi shkuar, kemi kontaktuar me mjekët, por sigurisht është një punë shumë e madhe që sado që të bëjmë ne sërish mbetet diçka për të bërë. Gjithsesi, ju falenderojmë të gjithëve që pavarësisht se na thonin që bërin këtë program për të mbushur hapësirën tuaj, përsëri na ndiqni dhe përsëri na telefononi dhe kjo për ne ka më shumë vlerë se sa çdo fjalë tjetër. Shkojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhë. Përshëndetje, Nadia, mirë. Mirë se erdhë, zotëri, mendimi juaj për temën. Për temën e ke hapi temë shumë bukur, shumë e përqyeshme, shumë e këndshme, por realiteti është kjo që mund të shprehun. Shëndetësia thuhet për fat, që është falës. Po? Por e vërtet falas nuk ekziston, që ka korrupsion, ka shumë korrupsion, ka të mirë që ka mjek të mirë, shumë të mirë në Shkodër, ka mjek shumë të mirë, jo të mirë, por shumë të mirë, po ka edhe njerëz që të korruptojnë. Unë jam një pacient që buj nga problemet e tensionit, në zemër, ka vite, 10 vjetë, jam marrë me doktor Edis Mojle, është mirë që t'jepet emri, por unë kisha një mendim tjetër, që ose realizohet që di që jo, që vetingu, jo vetëm politik, po vetingu të bata në shpërësi, sepse pacientit ti për disa vitësh, do të djenë kemp. Unë sot jam pension, se kam problem, nuk klasë sot që mund të sot që i kidan pension, por asë realitetin, vërtetin, që jam vizitu herë mas herë e doktor, më thotë pakten 2 herë mujtë do të vishte unë. Dhe nga 27.000 lek vizitën, vetëm i vizitës tjesh më të quët, i qitë që 30.000 lek që asketë vogla për më kësë 3.000 lek që vjeta, gjithmonë bërë pjarë për lek vjeta, ja lërë që ata maj, doktor maj, se ke pas ne shkodan të keme të gjue kabaljer lekun, nështë edhe të të prumë, por edhe ty me në dhe intereset se jam pacientit ti. Do të djenë kepe, I jetë 2 jetë, hema doktor. Avash. A di si e problemi, ti je smurant, problemi jetë, unë jam i njoftë me një mjek italian që ka studiu në Japoni, vetëm ai mund të operojë se sta para si njëri këtë diagnostiketin në zemër të në Shqipëri. Por duhen 30 mirë. E lajmë edhe këte se në është pas gjas pak shumë. Po kam një alergji dhe një urrejtë që unë jam shtu spital urgjent. Edhe i rast tjetër, pa ditë se mund tjetë në urgjent, mjek i dzega të vërsh, dhe mjek i urgjent që s'qonë si jep emen, se nuk ka koptim, një konfrendu 2 mjek në një tjetër,
Po vjen mirë sa që nodhen këtë gjën e Tiranës, vjen ka qartë, po vjen mirë që nodhe sot që kene 24 vërshë mjekun kardiolog. Dhe e telefonen, ati një, po ma pacientit je një. Por me të thënë vërtetë, unë erdha bashkëbashku distancu se me mërë filloj me marrë nga 90.000 lekë çdo 2 javë, doktor nuk ina me pension me doktor. 90.000 lekë. Ka hapi klinikë private dhe filloj të distancu. I kishte thënë kësaj mjekës të urgjencë, filani, po, të speja, emrin tim nuk ka shumë probleme, emrin nëse është nevojë, po. Por filani më largu ka të sa kohë që s'vjen më vizitu ma, do s'do merre ma me te. S'do merre. Dhe me lahtu në urgjencë, me gjendje shumë të rëndë, po prekupohej mjekja, që e falënderoj shumë që prep nuk duhet t'i jep emrin se s'ka arsye se është një konfundu. Por kjo i kardiolog, njeri më negativ, më lekist, më i keq, që nuk është mirë të ofendosh, dhe mas pak diç, shkova me një temen për i problem tjetër, që vritët në zemër tjetër në trupin në shpirt, me një temen për me vizitu djalin e njëpi. Dhe ishe 2 mjeku i fëmisë dhe mjeku i këti këtë dhomat të apë një djelit, doli është për një lvizjet vetër, për një problem vetër. Sa më ka pa me njipin, u put mrend dhe mbydhi deren, sepse ditë një vetin që ishte pajtorë në imet. Por me të bëha nga 90.000 ka hapa lemet kliniket dhe kam shku dhe rastet tjera, për ne mbani më largu. Kam shku dhe rastet tjera, spital më vizitu, zëtë një, ke përtarë në orë 1 të klinika jam e private. Vjen prej fshatit i lumë që ka studiu, vjen prej fshatit, bën blejnë element shpia, është në rtesa, ku s'ka blejnë, të ka blejnë, me lektorët të revjallën e të në rjepni, të në marë shpirtin. Njeri pa pëtyrë, njeri pa moral, njeri pa... është gjënë pozitivet ka njeri. Mirë, falemderit. Po që ka mjek mirë, ka mjek shumë mirë, po dhe. Sigurisht. Para pak ditë që operu një PM-i, asë edhe një pensek një kirurg që ishte ditë shërbim, asë një pensek që e kërkoj, edhe bilis e vëshlia me e pa prep në dhomë. Dhe jam manit me të mjek. Ka edhe të mirë ka qinë gjithë botë. Por ma korupcioni e egzistan. Gjithë ju faneroj edhe ju për temë. Falemderit. Ditë mirë e kaloshi mirë. Gjithashtu ditë mbarë edhe për ju, shkojmë tek telefonata tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Unë nuk jetoj këtu, jetoj... Po? Përshëndetje. Po, të dëgjoj. Mirëmëngjes, ju uroj një javë të mbarë. Gjithashtu edhe për ju. Dhe unë nuk jetoj këtu, jetoj jashtë në Gjermani. Vi me pushime për hir të prindërve. Dhe shikoj një mjekësi katastrofale. Do më thonë, as kafshët, spitali kafshëve në Gjermani nuk është si që së të uja këtu. Po? Më ndodhi diçka, se erda vetëm për 5 ditë para një muaj se kësha prind babajnë shumë smur, për tëmësin, më ndodhën krizat këtu, më merë doktor, jo që s'ma varta asnjë, do më thonë atje ishte që atje vdis një që vajta në urgjent, shkoja për natë, sa më bërë një eko dhe më quan të Continentali, pagova 1.500 euro për një natë të Continentali, që më hoqën tëmësin, dhe infermieret po prapë nuk bën ismetin që më takonte, por vinte infermierja dhe më thoshte mua marrë 300.000 lekë rrogë. Shumë intereson mua, i thash, të lutem më lërë të qetë, sepse unë kam paguar 1.500 euro për një natë fjetje këtu, dhe për një heqje tëmësi, të cilën në Gjermani nuk ekziston. Unë dhe ilaçet atje i marrë pa pagesë, por spitali këtu është në gjendje më katastrofale, besoj se edhe në Afrikë mund të jetë më mirë. Më vjen shumë keq që e them këtë. Po është një realitet. Tu të shkosh në spital, me qoftë se si jep 10.000 lekë, 20.000 lekë, ai nuk më bën të një gjithëpër qetësimi. Pra besoj që nuk ja vlen 20.000 lekë për një gjithëpër qetësimi. Besoj që nuk ja vlen të bëjmë krahasim fare me Gjermaninë, se janë dy gjëra krejtësisht larta. Por prapë, sido që të jetë një rregullim asaj shëndetësie, nuk mund spitali që së të usë, nuk mund t'i bëhet. Po. Mirë. Ose për humanizëm, një gjithëpër, nuk mund t'a bësh. Pa tjetër duhet më shikosh mua, se si jam veshur dhe duhet shikosh gjepat e mia, që të rritë bua ju, që t'jap 20.000 lekë ty, për të më bërë një gjilpër në orën 2 të natës. Mirë. Mirë e qartë. Uroj që të rregullohet për njerëzit, se unë kam njerëz dhe mi këtu, unë jam shqiptare, dhe fëmijët e mi që kanë lindur dhe jetuar dhe janë në pasaporta gjermane, thonë jemi shqiptar. Nuk thonë jemi gjerman. Dhe më vjen mirë që
ju preferoj si gazetar se ju shoh në TV dhe në Gjermani unë ndjek shumë çdo mëngjes. Po. Kam shumë respekt. Shumë faleminderit. Por uroj që të përmirësohet diçka. Mirë, faleminderit shumë që na ndiqni dhe për vlerësimin javë të mbarë dhe për ju pushime sa më të mbara. Ndërkohë do të kalojmë tek telefonata tjetër, në transmetim të drejt për drejt vijojmë të jemi së bashku. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Në lidhje me këtë temë, po, që keni vënë aty, me të vërtet shëndetësia false. Po. Të shtion të t'jap argumentin, jë më lakë se ditën e pardjeshme. Po. Vajza punon në punë, që 12 vjetë, me siguracion, me libres shëndeti, kartë shëndeti. Po. Shkoj dhe morë rekomendimin nga mjeku për t'i bërë një kontrol nga veshët, po. Edhe me qëtet në nënkatëset. Ku shkite në nënkatëset, po. Sot të gjaja, thot, nuk bëhet sot kjo, thot, do regjistrosh se do vi nesër. Po. Moj zërin, thash, unë kjo thash ka morë lije sot, thash. Nga puna, kjo s'ka morë lije për nesër, nuk je lije, thash, pronari, thash, nesër kësaj. Sa shko sa ke doktori, pali më ta bon doktori, sa se nuk lejohet, sa vetëm nesër ka lënë, thash jo. Shkoj ke doktori, ja shtrova problemin, orë ti thash këtë është ti nesër, nuk me të do të li. Atë e thash po hiki me po shkoj. Sa unë tha po të bëj sa një vizit, po e konsideroj sa vizit rrugë, sa se unë nuk mund të të bëj vizit sa pa kalu në sistem. Unë e kuptova. Mas i marri vizitën, thash të shti, zotri, ka mundësi, thash të mësush detirimin. Me thot shkot është i thot se detyrimi është i matë, thot, po hes është i nuk jem të umor me ty ma. Kjo është e vërteta. Që të kështë bësh një vizit, do humish dit pune. Dhe nuk i dihet kryen apo nuk kryen do të punë? E pra. Kjo është shëndetësia falas, që ka mashtruar kjo qeveria aktuale. E lere e se saj bjën të tjera. Me hime ti thonë të gjithat një orë të blokëj ekranin të jonë. Ju falenderit për kohën që nda. Falenderit edhe ju që bëni pjesë dhe që diskutoni me ne. Do të shkojmë tek telefonata tjetër e mbërritur në studio në transmetim të drejt për drejt. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët, zotri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mendimi për temën? Tema jashtëzakonisht efikase me la derdhë. Por unë jam klasë nga Mamuras. Po. Kemi një urgjensë për ne. Në urgjensën tonë, doktorat janë shumë të mirë, infermierë shumë të mirë, nuk kërkojnë lek, por nuk ka si lloj ilaçi që mund të ekzistojë për vetëm një kështu analgin. Po. Kështu që shteti i merr taksat tona. Shteti thot i kemi bo këto. Nuk ka bo si jo. Njeriu do ilaçi, nuk do fjalë. Andaj i bëj thirrje ministres me dorë ke zonat rurale, sepse janë njerëz ka. Po. Faleminderit edhe për ju që bëhet pjesë e emisionit dhe që diskutuat me ne. Në transmetim të drejt për drejt shikues të nderuar, vjen të jemi duke diskutuar një temë e cila ka mjaft ndikim tek ju dhe që deri në këtë moment të paktën ka rezultuar mjaft e suksesshme si temë diskutimi. Telefonatat janë pafund, mendimet e të qytetarëve janë të ndryshme, sigurisht përcjella edhe përmes eksperiencave që ju keni kaluar nëpër institucionet e kujdesit shëndetësor në vendin tonë. A mendoni se slogani Shqipëria falas është kthyer në Shqipëri false? Kjo është ajo që po diskutojmë për ditën e sotme, ndërsa në këtë moment do të shkojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje për juve, për televizionin tuaj. Faleminderit. Urime suksese. Unë do thoshe pak fjalë, si gjitha sferat e jetës, edhe shëndetësia është katastrofë. Është katastrofë. Nuk do të përmend emra, do të marr elementet e veçantë. Check-upi, sterilizimi, këto të gjëra, këto i dashur gazetar janë ngarkesa të mëdha të këtij populli. Plus kësaja,
idhem dhe tek ajo pagesa e rrugës Fuksit, janë pagesa të mërshme që po bën ky popull dhe do të vazhdoj të t'i bëj me shekuj. Pra këto janë ngarkesa, këto është vepër e partive e qeverive të gjithave. Idhe në Ashim, idhe mi ku doj dashur, gazetar, juve, unë mendoj për juve, për gjithë gazetarët, mos i bëni elozhe këtyre figurave, por i bëni blackout, të gjithëve, ta përjashtim, bëni i gazetarët të mëmë, dhe të bëni blackout, le të dalin dhe të shkojnë të Reqi. Në Reqe kanë vëndin i dashur, le populli shkët do pagoj të rjetën për shëndetje i dashur. Faleminderit. Jeni të ndëgjushëm. Faleminderit shumë edhe ju që na ndiqni dhe na telefononi. Sigurisht që të bëjmë blackout politikanëve është një pjesë e madhe e publikut dhe audiencës që nuk na ndjek më. Shqiptarët pavarësisht se nuk e pranojnë janë të etur dhe duan shumë të diskutojnë e të flasin për politikë. Gjithsesi falenderojmë gjithë ata që na japin këshilla dhe që diskutojnë në lidhje me ato se çfarë duhet të bëjmë pra për të përmirësuar këtë emision. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nadia mirë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Për Shkodrës ju flas. Po, e kuptova nga përshëndetja. Mendimi juaj për temën? Për zotën për me dasë me folë për mjekësi i nadë dhe më me ka njëri që me folë. Po. Unë dhe me folë vetëm i rastemin që më ka bava ki. Unë kishë njëri temin reanimacion. Po. E mirë po me thonë dhejtë në shpirtit, jo me të lanë me dëshru, po me të lanë me dhejtë. Ka ishte në gjenje te për të ramë. Po. A ishte në gjenje te për të ramë, dhe l'infërmjeri atë dhe i bjen recetën njëri tem që kishe atë më ramë, edhe i thot kemi blej këti laqë, në tjera thot kemi marrë thot edhe një paket me dorës, që ata dorësat nuk ishin pak për një i që në copë. Një po, i thot për drejt kemi pru mishin me langë, për darë kemi pru këtë për... A ishte me tuba në thët, që a si ishte zoti me pikuj. Mirë me zoti thasht të je prune me i dhani kokër bolë. Si e me ti thasht i kokër bolë kuj kë. As flet, as kur gjako a i tubi thasht saj movi gazet. Jo, tha i shtrydhim longën. Keni a qku ju sa ma marri thasht me këtë mi shtrydhim longën e me a qitë. Mirë brojt pësën, mas një ditë e dheqë. Kishe dhe as me ditë, ku shku një taj qëndorë sa që mori. Pra ma i ka një korrupsion, ka një po drejtësi, sa që me të ardhë frikë, me të pas frikë një në boj ligë, me shku në spital. Unë shkova për vedi i natë, ishe në gjenje te për të ramë, kam tension, nuk më shiteja më vojë se jam edhe pak plot, i thamë djerë, shko me nane në 50.000 lekë një atë, me gjithë i që me 50.000 lekë që kam tension, kur i dhe leku që e edhe doktori për me në pa me më rehatu, pra dhe të tëmë, jo, kus do që të plasi, se vole e agruja, ja futi kotë, se këtu korrupsion e të kotona të zezat si dhe mos mjekësia. Dhe me marrë unë një gjilpon jashtë, ku pëse me marrë një gjilpon atë jashtë me i badej sa urgjenca eksistën. Pra me i pëtëm që një tha jo në burg, se gjithë ja bua burgu i shkrejlit një gjysën do të mi qu. Në falë se po flasë, po jam shumë revoltume se na jena pleq, na jena pensionisa, na s'kena qa me pagu, po tonë sharri na bojnë ta që vinë për jashtë, se vinë me lekë bojë, e t'ja futin në përgjepa ko 20-30.000 lekësha, atë jena shikjojnë durët edhe ne, na të shkrejtit se na të zëtë me bakur gjë, më bëni përshtypje ishe një burë tepër në mos të vizitu, sa me zi rëziku për që të tesha të vizitu doktoresha, e tha doktoreshi këtë 2.000 shkam nuk kam ma, e mëri e futin gjep. Unë me jam edhe i fije si grafa, i thash, po përshë i mërë me një ta lekë për nëpje, i thash, i shkreti, s'pasa me hangër buk, t'ja mëre. Kus dojnë me rëngë si dënë, këtu vetëm durë shojnë, se të shapajnip. As ko hase i likti, as e bëdes lese, as e thënë një bësë bëdes dhe lese për në lirojnë. Pra me të thëmë që korrupsioni është flasë për në Shkodër, nuk jam të folë për tjetër komë. I loqë që t'i napin me blej tona jotë. Dhe një qëtësus në 2 mas mës natët në konë bëmë dole me blej jotë. Po për që me blej qëtësusin jotë, t'i kënë se me pas spitali. Unë nuk e di se ti e dhe veç Shkodër që që s'ke pas me voj se i ri, pa ka e zote një të ashtë skandal. Ty të rujtë zoti, e të dhe zotit mojnë, i shala regullot këtë dhënë se për dhe jetësh,
Po në prova që jena. Faleminderit. Në pa po e honër. Faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni me ne. Do të shkojmë tek telefonata tjetër e mbërritur në transmetim të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë më bëj dashur ta. Më mendja aty se ka spital falas. Tani pyetja është shtruar për ju. Mua s'më lejohet të jap komente. Atëherë po të them unë. Po s'patë llove të lena dege vene ato, të harrojnë. Po. Turrit. Nuk më të më para, mos them se kom qenë djerë spital. Ato të shovi një ke gjepa, që isha me televret, isha me tuta, këta. E shifshin nusën time, tash po më kapin nusën. Qa bëhet tu Allah, ku ka pa lek ma vla, që në të pralla që i tregoni jo, që bëhet shumë, që ta tregoni njona atje, në spitali që shde. Ore, ka forma me timor legës, si të dush. Ka forma, ta silin me forma me gjona që ti t'i dërzosh legët aty. Po. Si taksidarja, kupton? Ja, këto të ka vlajo, da gjithë mirë. Mirë, faleminderit që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit juve. Mendimi për temën? Tani, për temën, unë jam Trina Skrapaj. Po. Edhe? Për sa i përket shëndetësisë, në mënyrë skandale fare. Po. Të thuash që shëndetësia fales u të mëllek i teprua. Duke ditur që do futesh e dire spitalit, edhe pan futur dorën në qep, bëhet fjalë që të flas doktorit, si kur t'jeshe në gjendje kome. Po? A i shem në sy fare. Po pagove, do shpëtosh. Po s'pagove, je i vdekur. Shëndetësia ka rritu deri në atë shkallë, sa ka korruptuar edhe institucionet e tjera. Në qoftë se ke pas një problem shëndetësi, edhe nuk ke marrë zgjidhje, në shëndetësia ata në asnjë institucion tjetër nuk merr për zgjidhje. Unë kam pasur një rast stimi. Po. Kam qenë i aksidentuar në ushtri, edhe Ministri e Mbrojtjes më ka thënë, si ka thënë sigurimet shoqërore. Po së dhanë të drejt ata, ne nuk kemi. Jam talit të kryeministit gjoja zgjidhja e fundit, por atë përgjigje që më kanë kthyer këta, atë po bën 30 vjet, atë përgjigje kthyer në portalit. Shqipëria që duam. Po. Prandaj korrupsioni ka arritur më të fundit, s'ka ku të vej me. Nuk duat përfundimisht, unë jam shpirtërisht i vrarë nga institucion,